Mbrëma dhe mirë se erdhët, të nderuara zonja dhe zotrin, kishte pritshmëri për mbledhjen e sotme të Këshillit Bashkiak, ku pritej të miratojë në parim propozimi i ndërmarrjes së ujësillës së kanalizimit të UKT-s së Tiranës për rritjen e çmimit të ujit të pishëm, një propozim ky i mbrojtur edhe nga kryetari i Bashkisë së Tiranës Veliaj, përmes një studimi që është bërë që parashikon investime në 5 vitet e ardhshme, që shkojnë në një shifër rreth 230 milionë euro, por që do të garantojnë në përfundim të tyre ujë 24 orë të pishëm në Tiranë. Çfarë ndodhi sot në Këshillin Bashkiak është ende e paqartë. Unë do të kem të ftuarit që do ta prezantoj pa humbur kohë dhe do të përpiqemi të hedhim dritë mbi vendimin, mbi opozitën, pasi duket se ka pasur një koordinim që në fund ka rezultuar i pa koordinuar mirë, ose ka pasur nga antarë të Këshillit Bashkiak që kanë dalë nga vija e partisë, midis Partisë Demokratike dhe Lëvizjes Socialiste për Integrim, por në fund ka rezultuar që Këshilli Bashkiak e ka pasur kworumin e mjaftueshëm për t'i dhënë okejin, pasi nuk ka pas nevojë për një votim të mirëfillt, fillimit të këtij plani për rekonstruksionin e UKT-s dhe planet që ata kanë për rritjen e çmimit të ujit të pishëm, që më pas do të cilë edhe këto investime që do të lidhen sigurisht edhe me përmirësimin e rrjetit, bllokimin e lidhjeve të paligjshme e kështu me radhë. Por për gjitha këto do të diskutoj sot dhe u prezantoj pa humbur kohë të ftuarit, është Indrit Ibrahim Llari, deputeti i Lëvizjes Socialiste për Integrim. Për shkak të mandatit ke lënë sot edhe përfaqësimin e Këshillit Bashkiak, Indrit. Faleminderit për ftesën. Faleminderit që je këtu. Mund të na thuash shkurtimisht ç'a ndodhi para se të vazhdojmë me të ftuarit e tjerë? Sa diti që ndodhi në emër të Lëvizjes Socialiste për Integrim? Absolutisht në emër të Lëvizjes Socialiste për Integrim mund të jap një qendrim zyrtar saj. Vullneti dhe qendrimi i LSI-s në mbledhjen e Këshillit Bashkiak është qendrimi që mbajti koordinatori i grupit këshilltarëve të LSI-s zonjush Erman Abixha. Ai është qendrimi zyrtar i LSI-s, çfarëdo që e mbajti përpara se fillohej mbledhja e Këshillit Bashkiak për shkak vonesës së mbledhjes në Këshillit Bashkiak, për shkak të mekanizmit që po ndërtohej në atë moment të Këshillit Bashkiak dhe të një hije dyshimi që kishim ne në lëvizjen e numrave për shkak të pazareve që po bëheshin, sepse mbledhja filloi 1 orë me vonesë, ne do të detyruam të bënim një prononcim për media ku sqaronim pozicionin ton, ku pozicioni i Lëvizjes Socialiste për Integrim ishte pozicion institucional. Ne kishim pas një komunikim me kryetarin e bashkisë apo dhe administratën e bashkisë ku i kishim kërkuar Gjatë dëgjesës ishit ju që po e mbronit kërkesat që bëri LSI-ja? Dëgjesës ne po bisedonim mbi projekt vendimin e ujit të pishëm, i cili ishte shumë i rëndësishëm për ne, në mungesë të dëgjesës nga Bashkia e Tiranës, sepse materialet erdhën të shtunën në darkë, ne kërkuam në mënyrë sa më urgjente të kishtim një dëgjesë. Dëgjesë e cila të na informonte mbi këtë projekt vendim. Patëm një dëgjesë publike, sot gjithë paraditën kemi pas komunikim me pjesëtarë të shoqërisë civile, me grupe interesi për sa i përket këtij projekt vendimi, artuam draftin ton përfundimtar, e quam zyrtarisht në Bashkinë e Tiranës. 20 çere kohë para mbledhjes, mos gaboj, erdhi një përgjigje që është miratuar kërkesa e LSI-s, por pa e reflektuar atë në draftin përfundimtar, në impakt do ketë në buxhet, si do implementohej. Ne hym në mbledhjen e Këshillit Bashkiak, tepër korrekt, në orën 18:00, këshilltarët tanë mbledhja po vonohej sepse po priteshin nga momenti që të vinin këshilltarët një nga një për të bërë kworumin e nevojshëm. Qëndruam më shumë se 1 orë, mbledhja nuk po fillonte. Këshilltari i LSI-s Erman Abixha mbajti një qendrim zyrtar për këtë gjë, duke sqaruar edhe një herë që lëvizja e LSI-s në atë moment ishte tërësisht institucionale dhe ne nuk mund të bëshim palë me pazaret që po krijoheshin në atë moment në Këshillin Bashkiak. Për sa i përket. Tani, jo, se kjo po thua shumë gjëra dhe po t'i kaloj se pazaret, kush po i bën pazaret? Me kë po i bën pazaret? Aty ndodhi, nuk ishte në raport me LSI-n, se LSI-ja qëndroi korrekt, besnik i desaj, LSI-ja nuk ka votuar sot në Këshillin Bashkiak. Dhe këtë ja konfirmoj unë zyrtarisht. Jo, votim nuk ka pasur. Ka mjaftuar Lëvizja kworumi. Lëvizja Socialiste për Integrim nuk ka votuar dhe po jap qendrimin zyrtar të LSI-s. Asnjë antar i LSI-s, janë 2 këshilltarë të LSI-s. Do ju sqaroj edhe për këtë gjë. Të 2 këshilltarët që mund të etiketohen si LSI-s kanë votuar me vëllimin e tyre. Tani janë të LSI-s apo etiketohen si LSI-s? Tani, zoti Rama bëri një etiketim për personin e parë në fjalë para zëvendës kryetari i partisë, që ka lëvizur sa në një parti në një parti tjetër, sigurisht ka qenë pjesë e grupit të këshilltarëve, ka dalë kundra vullnetit të grupit këshilltarëve të LSI-s dhe këtë nuk kemi arsye pse mos ta themi, i cili nuk përfaqëson vullnetin e grupit këshilltarëve të Lëvizjes Socialiste për Integrim. Do ketë një mbledhje grupi nesër do marrë vendim, por nuk përfaqëson atë mbledhje vullnetin e këshilltarëve të LSI-s dhe këtë e them me bindje të plotë, që të jemi qartë për opinionin publik. Mandat personit tjetër në fjalë është personi i cili e merr të mandatin për shkak të lënies së mandatit dhe duhet të ulemi të komunikojmë dhe sqarojmë me të sepse 2 prej këshilltarëve të LSI-s, të cilët merrin mandat nuk kanë shkuar sot në mbledhjen e Këshillit Bashkiak.
Pra, fakti që të dy nuk kanë shkuar me mandatin, sepse prisin ta merrin një mbledhje tjetër, tregon edhe një herë qëndrimin që LSI ka qenë korrekte në linjën e saj. Ne nuk kishim sot për të bllokuar mbledhjen e Këshillit Bashkiak. Ne vajtëm në mbledhje. Kishte koordinim me Partinë Demokratike për qëndrimin tuaj për të larguar? Ka pasur vetëm një koordinim në raport me projektvendimet që erdhën sot në Këshillin Bashkiak. Koordinimi ka qenë i drejt për drejt me ato materiale që ne kishim. Nuk ka pas asnjë koordinim me parti tjera politike në këtë çështje, thjesht ka pas deklarata mediatike për të ushtruar të njëjtin gjë. Në fakt Partia Demokratike kërkoi që mos ishte pjesëtare, që LSI mos merrte pjesë në mbledhje, LSI vajti mori pjesë në mbledhje, pa që aty po krijohej një fars, doli jashtë përsëri opinion publik dhe Partia Demokratike legjitimoi fillimin e mbledhjes. Duke qenë e pranishme. Po sigurisht po, dhe pastaj doli pasi e pa që aty nuk ishte këshilltar të LSI-s. Pra kjo lëvizje taktike tregon edhe një herë që aty po bluhet diçka, e cila ishte në dëm të interesit qytetarëve të Tiranës. Dhe qëndrimi jon është ai qëndrim zyrtar që këshilltari i LSI zonjush Eriona Bixa mbajti. Pra ne jemi institucional në qëndrimet tona. Dakor, faleminderit Endrit, do të flasim në vijim më në detaje. Më lejoni të prezantoj të ftuarin tjetër, Akil Kraja, antar i Këshillit Bashkiak të Partisë Demokratike. Na ndriço pak për sa i takon pjesës Partisë Demokratike tani. Kam përshtypjen që do keni një blame game tani, me sa po kuptoj unë paktën mes dy partive, mes opozitës, Partisë Demokratike dhe Lëvizjes Socialiste për Integrim. A kishit ju një marrëveshje që të mos shkoni të bojkotoni seancën? Dhe çfarë ndodhi në mbledhjen e Këshillit Bashkiak? Besoj që marrëveshja e vetme i këshilltarëve bashkiak të Partisë Demokratike është me qytetarët, i cili na kupton të komunikojmë me ta, të dëgjojmë shqetësimet e tyre, dhe të përfaqësojmë në çdo gram të aksionit ton opozitar aktin të vërteta, transparente, jo pazare dhe jo keq kuptimi gjithashtu. Keq kuptimi në kupton dyshim, dyshimi në kupton luhatje, luhatja në kupton interesa. Dhe përsa i përket grupit këshilltarëve bashkiak, neve gjatë ditës sotme kemi bërthirë absolutisht gjithë këshilltarëve të opozitës, të majt, Partisë Socialiste, të gjithë grupime politike që gjenden atë këshill, që të votojnë ose të pengojnë avancimin e një vendimmarrje e cila është në kurriz të interesit qytetarëve, që është rritja me 40% e tarifës së ujit. Në një kohë kur janë rritur taksat, është rritur taksat lokale, janë rritur çmimi i energjisë, parkingu, qytetit është rritur, pra një seri shpenzimesh për familjet dhe për sipërmarrjet e qytetit. Kjo ishte ajo që pika që dërgotën e ujit, një taks, një tarif e rritur 40%, do të flasim më pas në detaje, pra ishim absolutisht kundra mbi gjitha për shkak të nxitimit. Një vendim, siç u tha nga kolegu, i paraqitur në mungesë totale transparence, i dërguar me email, pa protokoll, pa firma, një draft dokumenti Word dhe më rënd akoma pa biznes planin për cilin miratoj, që do të thotë ishte thjesht një letër, një relacion pak faqesh që thoshte ky është biznes plani i cili nuk u vu asnjëherë në dispozicion jo vetëm këshilltarëve, por dhe qytetarëve që na ndjekin, dhe mbi këtë kërkoi që të miratojë një buxhet dhe ju vetë nuk jeni të qartë, jo 220 milion euro, por 180 milion euro. Pra vetë spekulimet... Në fund të 5 vjeçare, 220, sepse kam nga deklarata e zotit Veliaj... Eksakt, pra pikërisht, dhe vetë zoti Veliaj nuk e njeh mirë... Absolutisht, këtu është skandali. Vetë zoti Veliaj nuk e njeh mirë buxhetin që po miratoj. Unë i kam letrat këtu sot, do të diskutojmë mirë. Pra për ta mbyllur... Sot kalon vetëm transhi i parë, 20 milionësh. Absolutisht jo, nuk ka absolutisht fare jo. Ska fare as transh, asgjë, është vetëm një rritje arbitrare tarifës ujit për familjet e qytetit Tiranës, mbasi u rritën 50 milion euro taksat para një viti. Vetëm një sjarim, rritjen e bën ERU, enti regulatori i ujit. Nuk e bën Këshilli Bashkiak, nuk e bën UKT-ja. Këshilli Bashkiak Tiranës ka, le ta quajmë, në pronësi vendimarrjen e UKT-s, në sensi që antarët e bordit të UKT-s miratojnë nga ne, pra ne jemi pronar të UKT-s. Dhe vendimi i zotëm në kupton që qofse kishte një votim negativ, UKT-ja, duke që se jemi ne pronar, nuk do ta çonte në ERU këtë vendimarrje. Pra mos t'i bëjmë bisht vendimarrjes. Bashkia Tiranë kërkonte rritjen me 40% tarifës ujit të qytetit Tiranës vetëm për afera personale korruptive. Do të flasim pak më pas si është e vërteta. Dhe për ta mbyllur, për sa i përket votimit në Këshill, vërteta është... Fakti që ju ishit në sallë bët forumin që LSI-ja nuk ja garantoi Partisë Socialiste. Ne me ndritimi mi që jemi këshilltarë të dy politikanë të rinj për sa i përket angazhimit tonë në qytetin e Tiranës, por nuk mund t'i rezistoj do të ndimit për të bërë dhe një, po themi,
një koment shumë të vogël politik, ndrimi i kryesisë mbase të partisë LSI-s mund të ketë patur dhe efekte për menaxhimin e ekipit. Dy këshilltarë të LSI-s mundsuan sot patin e quorumit, e ndrit jemi dakord për këtë gjë besoj. Nuk ishte prezenca e antarëve të Këshillit Bashkiak Partisë Demokratike, ne kemi dalur në sallë, nuk kemi futur realisht në atë sallë, absolutisht jo, nuk ka patur një numrim dhe mbi të gjitha për të patur quorumin fizik është votimi i agjendës. Do të thotë që sekretarja ose drejtuesi i Këshillit Bashkiak thotë kjo është agjenda që kemi sot para, jemi dakord, ngrihet dora, shikohet quorumi. Në asnjë moment antarët e Këshillit Bashkiak nuk kanë miratuar listën e pikave të paraqitur nga Bashkia e Tiranës. Pra të mos bëjmë spekulime politike. Për sa i përket votës u shpreha dhe pak më parë. Është tërësisht votë personal jashtë grupit, jashtë vendimit të grupit të lëvizjes së Listë për Integrim. Vota e dy antarëve që mbetën. Absolutisht kjo është Tani po flasim për quorumin. E them me përgjithësi plot. Për sa i përket quorumit, duhet pa përzërbali i mbledhjes, duhet pa firmat që kanë marrë këshilltarët, duhet ta materialet. Unë isha prezent, domethënë. Kjo nuk është përgjithësia jonë, ne jemi të dy në një pozitë. Unë jam këtu për të sqaruar këtë pozicion të LSI-s. Ne jemi parti serioze, jemi institucionale në qendrimet tona. Qendrimi jonë sot në Këshillin Bashkiak ka qenë institucional në raport me qytetarët e Tiranës. Mos harrojmë që ishin parët që luftuan për një transparencë të këtij projekti. Pra ishin parët që filluam, kërkuam një bashkëbisedim. Kërkuam një dëgjesë publike për të sqaruar mbi këtë projekt vendim. Ishit parë që nuk kërkonin një nxitim në raport me këtë projekt vendim, të sqarojë diçka të lutem. Dje ka patur një bashkëbisedim me Erion Veliajin ku ishte ftuar dhe LSI-ja bashkë me këshilltarët e PS-s. Pra është e gabuar. Pse nuk ishte ftuar ne? Që do thotë LSI-ja që dje ka patur një urë komunikimi për të kaluar këtë vendimarrje dhe dalja nga ky pazar ishte pikërisht kjo që ndodhi. Kjo nuk është e vërtet, kjo nuk është e vërtet. Pse u ftuan këshilltarët demokratë dje dhe ju ishit vetëm? Tani mund të duhet kishte kërkuar dhe ju se a mund t'ja shpjegoj? Kjo nuk është e vërtet, pasi dje mbledhja nuk është bërë me kërkesë të këshilltarëve të Partisë Socialiste, është bërë me kërkesë të këshilltarëve të LSI-s për të dëgjuar mbi këto projektvendime. Dhe në komunikimin ton publik i kemi bërë ftesë jo vetëm juve, por gjithë shoqërisë civile të jetë pjesë e kësaj dëgjese. Ajo çka unë po sqaroj në këtë moment është qëndrimi i LSI-s, që është një qëndrim zyrtar në këtë linjë që unë po them, ne kemi qenë parë që kemi kërkuar transparencë për këtë projekt vendim dhe ishin parë që kërkuam të hyrim në bisedime për t'i dhënë zgjidhje në raport me shërbimin që do marrin nesër qytetarët e Tiranës. Dhe atë çka kërkuam ne ishin të drejtë për drejta mbi qytetarët e Tiranës. Ne ishim një propozim konkret. Ne nuk ishim aty për të bllokuar qytetarët e Tiranës, nuk i intereson pushimin e parë apo jo. Fakti është që ky vendim kaloi për shkak të ekzistencës dy këshilltarëve të LSI-s. Ky vendim nuk kaloi, ky vendim. Kjo është e vërteta, ky është fakti. Edhe një herë po e sqaroj. Unë po ja them zyrtarisht në emër të lëvizjes së Listë për Integrim. Ky vendim nuk kaloi me dy këshilltarët e LSI-s. Ka qenë vullneti i tyre personal jashtë grupit të LSI-s, mbi cilin lëvizja së Listë për Integrim do të mbajë një qendrim. Pra grupi i LSI-s do mbajë një qendrim për këtë çështje. Ky nuk ka qenë qendrim zyrtar i LSI-s, se çfarë ka ndodhur brenda. Pra ka pasur tentativa korrupsioni nga ajo është histori tjetër. Ajo është histori tjetër që do kuptoni. Ajo është histori tjetër. Ajo është histori tjetër që lidhet me vonesën në mbledhje dhe elemente tjera. Ftuarit, ja tani kam të ftuar gjithashtu Blendi Salaj, qytetari i angazhuar, profesor i shoqërisë civile, kuptove gjë çka ka ndodhur në Këshillin Bashkiak? Më kujtua ajo është një citat nga Zhveku që thotë s'pun kam unë me ato që kam thënë unë. Sepse nga ana e LSI-s edhe ka prezencë, po edhe ka mos pranim të faktit që kishte prezencë. Megjithatë, mua s'më intereson fare kjo. Sinqerisht, është domethënëse që zihemi politikisht, edhe bëjmë të teatrin që, okej, domethënë quorumi kjo, tjetri. Duket teatr kjo. Sa do sinqert, nuk është çështja tek personalisht, mund të jetë shumë e sinqert, po në të tërën, çfarë thotë kjo qytetarëve të Tiranës? Çfarë do thotë kjo për atë që paguajnë ata për ujin, cilësinë e ujit, cilësinë e jetës në qytetin Tiranës, për mua s'do thotë asgjë. Më kam marrë këtu si njëri që, ja ku jemi, po e pim ujin nga shishet plastike, paguajmë 2 fish, 3 fish të asaj që mendojmë që paguajmë, blejmë ujë për efekt reklame, marketingu. Po patjetër. Jo, duan të them që uji në Tiranë nuk është në gjendjen që është tani. Situata me ujin në Tiranë ka nevojë që ndryshojë. Unë nuk kam asnjë problem me rritjen e çmimit të ujit. Nëse ka nevojë për investime, atëherë këto duhen bërë. Nëse ne duam që të kemi ujë 24 orë, atëherë le të bëjmë këto investime, siç do i bënim në shtëpitë tona, dhe ta kemi ujë 24 orë. Sepse do na bjerë më lirë. Unë paguaj 260.000 lekë të vjetra në vit për një filtr ujë që e montoj tek çezma e rubinetit, në mënyrë që të bëhet i pishëm. 260.000 lekë. Dhe pastaj paguaj 20.000 lekë të vjetra çdo muaj a forfet, sepse UKT nuk vendos sahat tek unë. Në pallat nuk munden ata, kështu që kam 20.000 lekë që do të thotë 240.000 lekë në vit për 12 muaj. Në total unë paguaj 500.000 lekë, gjysmë milioni të vjetra, çdo vit, për ujë që vjen 3 herë në ditë
nga 2 orë, 3 orë. Ke depozit që një zote Kam një depozit që më kanë ngrirë në dimër, po, e di, në shumë e nxehtë tani në verë, dhe do të them që paguaj 500.000 lekë dhe nuk kam situatën e kënaqshme me ujë. Jam gati për një ndryshim. Ajo çfarë unë kërkoj, çfarë kam marrë të them sot, është që ky ndryshim ka nevojë që të bëhet sigurisht me letra, transparent, siç flas Bashkia e Tiranës ka shpesh dëshirë që të flasi për jemi si një familje dhe i bën llogaritë ashtu siç në shtëpinë tonë marrim kaq për kaq. Atëherë, nëse do të bënim një investim i cili varion në shifra nga 173.4 milion euro tek 230 milion euro që u përmend sonte këtu, pra janë disa shifra që flasin, atëherë kjo ka nevojë që të bëhet shumë transparente, sepse nuk mund të bëhet me 2-3 dalje në televizion transparencë për 220 milion euro, të shpenzuara në 20 vjet. Kemi një ndërmarrje, siç është UKT-ja, e famshme për korrupsion, e famshme për keq menaxhim, e famshme për mbipopullimet punëtorë që marrin rrogën kot. Kështu që në këto kushte, edhe me historinë e Shqipërisë ku abuzimet me pushtetin e me detyrën janë zakonshme, unë jam shumë i qartë që njerëzit janë skeptik dhe ka nevojë që dinë eksaktësisht se ku do të shkojnë qindarkat e tyre për ujin, dhe nëse ky investim është i mirë, okay, le ta bëjmë. Po kjo grindja, PD, LSI, PS, votat, pazaret për mua dhe qytetarët e Tiranës nuk kanë ndonjë domethënie. Mirë. Arbi Mazniku, në kryetari i Bashkisë Tiranës, faleminderit që na u bashkove, vjen direkt nga mbledhja e Këshillit Bashkiak. Na sqaron fakt çfarë ndodhi? Kush bëri pazar? Kush e mundsoi? A u miratua? Çfarë do të thotë ky vendim i sotëm i Këshillit Bashkiak për rritjen e çmimit? A është kompetencë e Këshillit Bashkiak dhe Bashkisë Tiranës apo do të jetë erë në fund që do të vendosë çfarë do të ndodh? A keni një plan për rritjen e ujit? Bëra të gjitha në fillim që të fillosh të marrësh me radhë dhe të argumentojmë të gjitha. Atëherë sot Këshilli Bashkiak ka kaluar një vendim që unë besoj është historik për një sfidë që qyteti i Tiranës ka pasur për më shumë se sa 25 vjet, pa jo vetëm realizuar ndonjëherë, por madje asnjë administrator më parashëm nuk ka pas as kurajon për ta tentuar për ta zgjidhur çështjen. Qyteti i Tiranës është rritur më shumë se 5 herë dhe në sipërfaqe dhe në volum njerëzish gjatë 25 viteve të fundit, ndërkohë që ju siguroj që investimet në rrjetin e ujit nuk janë rritur me të njëjtin ritëm. Që thotë është bërë rrjeti i ujësisë kanalizimit të qytetit është pak a shumë si shpreha e urtë shqiptare, shto ujë e shto miell. Pra, shtoha i saj që shtoj një lagje re, shtoj një zonë e vogël, shtoj një tub ka i tubi vjetër, bëj një tub pak me i trash, hapi një pus diku e gjitha me radhë. Dhe investimet nuk kanë qenë asnjëherë sistematike dhe asnjëherë me një synim të qëndrueshëm që është shërbimi normal ujë 24 orë për qytetin e Tiranës. Në të gjithë sistemin e furnizimit me ujë, i cili ka 4-5 element, që nga volumi i burimeve të ujit që qyteti ka, i cili është i pamjaftueshëm për qytetin, tek pikat e përpunimit të ujit, të cilat janë më pak se sa në nivelin e qytetit, tek linjat kryesore të transmetimit. Linjat e transmetimit janë ato që, pra, e kemi ujin në liçen e Bovillës, kemi një pikë në cilin e përpunojmë ujin, kemi linjat mëdha të transmetimit, tubat mëdhej që sillen drejt qytetit, dhe më pas kemi linjat e shpërndarjes, tubat e vegjël që cilat e shpërndajnë për qytet. Secili prej elementeve të gjithë sistemit është i amortizuar dhe është më pak se sa i duhet qytetit për të pasur mundësinë. Dhe s'ka qenë për këto kapacitete që është Tirana. Dhe nuk ka qenë kur për këto kapacitete që është Tirana. Rrjeti jon është mund përshkruhet si një kimera, është ajo kafsha e famshme e mitologjisë që është me kokë luani, me bish dhije edhe me lloj-lloj copash të vëna bashkë dhe nga pikëvështrimi teknologjik. Për herë të parë, gjatë gjithë këtij viti ne kemi bërë gjatë këtyre 2 vjetëve kemi bërë 3 punë të rëndësishme. Spari, kemi rritur në mënyrë maksimale performancën e kompanisë. Mjafton t'ju them që ne kemi kaluar nga 198.000 abonentë që gjetëm në më shumë se 237.000 abonentë. Pra është rritur. Blendis pas keni arrit akoma apo? Si? Ke shtëpia Blendit nuk keni arrit akoma, thënë? Jo, Blendi është abonent. Do të në aksionin tjetër. Jo, Blendi është abonent. Blendi mund të mos po pagun fat. Po është abonenti. Ne kishim njerëz që Jo, nuk është më keq. Ne kishim njerëz që merrin ujë 30.000 njerëz, 37.000 njerëz, cilët merrin ujë nga ujësiellësi, dhe ujësiellësi si faturonte fare, pra si kishte fare në refene, nuk i kishte asgjë kundin në sistem. Janë arritur me 17% numri i kontratave gjatë këtij viti e gjys. Është rritur me 24% faturimi i ujit, është rritur me 24% argëtimi nga uji, janë rritur me 109%, pra janë dyfishuar gjatë kësaj kohe investimet, dhe është përmirësuar me 85%, pra orari i shërbimit ka kaluar nga 7 në 13 orë. Tani, kjo është një arritje cila në shifra duket e madhe. Për shumicën e njerëzve është komplet irelevante. Dhe unë e kuptoj, një njeri i cili ka
siç shumica e qytetarëve të Tiranës ka një depozit 1.000 litroshe për ujë, se i erdhi 3 orë në depozit ujë, se i erdhi 7, se i erdhi 13, nuk e ndjen diferencën. Nuk i bën asnjë diferencë, sepse thjesht i është mbush pak më shpesh depozita, po nuk i bën diferencë në faktin që ai të ketë ujë të pishëm 24 orë, për sa kohë që uji qëndron 5 orë, 6 orë, 7 orë në një depozit e cila mund të ketë 1 vit apo 6 muaj, 7 muaj pa pastru, uji në shtëpinë e tij bëhet i pa pishëm. Ndaj dhe ka drejt Blendi kur thotë që në atë moment njeriu shpenzon para të tjera ekstra për të pasur ujë të pishëm. Filtra apo për të bler ujë të pishëm. Ndaj jo vetëm plani i biznesit. Studimi japonez i bën vitin 2012, i cili ka filluar që në fakt studimi japonez ka filluar që vitin 2009, por është dorëzuar në vitin 2012 zotit Basha, flet për nevojën që ti ka për më shumë se 220 milionë euro investime. Një periudhë në fakt 10 vjeçare për të pasur mundësi që të ketë ujë 24 orë. Dhe një gjë. Në 2012 nuk ka qenë kjo ndarje territoriale, nuk ishte këtë si ujësjes kanalizime, jo, ujësjes apo këtë ka pas. Kompania ujësjes kanalizime mbulonte të njëjtën ndarje territoriale tani, madje mbulonte dhe Kamzën dhe Vorën. Neve sot kemi marrë 2 vendime, fakt, kemi marrë jo vetëm vendimin për miratimin e planit biznesit dhe kërkesës, por kemi marrë dhe vendimin e ndarjes formale nga kompania ujësjes kanalizimeve të Kamzës dhe kompania ujësjes kanalizimeve të Vorës. Që do thotë, pra thash kemi bërë 3 gjëra. Kemi bërë përmirësimin madhor të performancave të kompanisë, kemi arritur në tavanet e mundshme të faturimit dhe argëtimit. Sot ne jemi mbulimi me shërbim ujësjes popullsisë, sot në Tiranë është 91.7%, 92%. Atë për çfarë doni këto lekë që do merrni kredi? Ju i pas keni bërë gjitha me pak lekë ose pa lekë? Jo, sepse ne sot prap njerëzve ofrojmë vetëm 13 orë ujë dhe nuk kemi mundësi të ofrojmë njerëzve 24 orë ujë. Dhe edhe sikur ne të shkojmë nga 13 orë. Jo për gjithë zonat, po, jo për gjithë. Në mesatar. Jo të gjithë kanë 13. Jo, gjithë. Mesatarja e Tiranës është 13. Ka zona që kanë 22, ka zona që kanë 16, ka zona që kanë 7, ka zona pra varësi të zonave. Edhe sikur ne të shkojmë në 22 orë, prap depozitet njerëzit nuk e heqin dot, sepse në aty gjysmore ai mund të shkojë të fleshi banjon dhe të mos i dalë uji. Ndaj, vetëm kur ne kemi mundësi të shkojmë në 24 orë furnizim, atëherë të shkojmë të kërkojmë njerëzit të heqin depozitat dhe të kalojnë në ujë të pishëm 24 orë në rrjet. Tani, dhe elementi i tretë, kemi më shumë se 1 vit që punojmë me USAID-in për hartimin e planit biznesit. Kemi negociuar më rrit vijueshme gjatë kësaj kohë. Si nuk e ka pas këtë plan e biznesit Këshilli Bashkiak në dispozicion? Pse nuk janë bërë digjesa me qytetarët? Ja ta shpjegoj me radhë. Ligji për ujin flet qartësisht për mënyrën se si bëhet kërkesa, se si menaxhohet kompania dhe për mënyrën se si bëhet kërkesa për rritjen e tarifimit të ujit. Së pari, anëtarët e Këshillit Bashkiak kanë deleguar një grup njerëzish, kanë votuar dhe deleguar një grup njerëzish, të cilët janë deleguar te Këshilli Bashkiak në Këshillin Mbikëqyrës të kompanisë, ku ka dhe përfaqësues edhe një person nga LSI-ja. Dhe forcat që janë të maxhorancës kanë një Këshill Mbikëqyrës. Këshilli Mbikëqyrës e ka miratuar dhe aprovuar planin e biznesit. Plani i biznesit pasi kalon Këshillin Mbikëqyrës dhe është miratuar nga gjithë anëtarët e Këshillit Mbikëqyrës, ka kaluar dhe është miratuar nga bordi i aksionerëve të kompanisë. Më pas vjen kërkesa në Këshillin Bashkiak për opinion, dhe Këshilli Bashkiak sot jep një opinion sepse vendimin për rritjen e çmimit të ujit e merr RUA në bazë të analizës së kosto financiare, në bazë të planit biznesit. Më pas sot nuk ka pas votim që ta sërëm të pjesë do rikthehemi, më duhet shkojmë publicitet. Sot ka pasur Këshilli Bashkiak, çfarë vendosi sot? Ka votuar dhe mjet votimit ka dhënë opinion me 31 vota. 31 vota pro. Po. Ka votuar dhe ka miratuar opinionin pozitiv, siç është kërkuar nga kompania. Të plan biznesit paraqitur nga opinionin për rritjen e për ndryshimin e gjithë listës tarifës ujit dhe planin e biznesit për 2007-2021. Të votat ky 31 si plotso, bën pazare siç po thot LSI-ja me 2 këshilltarë vetë? Jo, kjo historia e pazareve mund duket shumë e çuditshme që diskutohet. Njerëzit janë njerëz deleguar nga qytetarët për përfaqësuar vullnetin e tyre. Kur njerëzit i kanë zgjedhur, i kanë gjykuar dhe i kanë vënë në lista, ata përfaqësojnë vullnetin e qytetarëve. Kështu kjo historia e pazareve është histori e cila e përmendur për njerëz caktuar që kanë shprehur vullnetin e qytetarëve, besoj që është vetëm e padrejtë, por ndoshta edhe e palishme. Po Endrit një gjë për këtë se duhet të shkojmë. Përse për këtë kësaj çështje të planit biznes apo dhe materialet të Këshillit Bashkiak, sepse u referuar për mendemi LSI-s, unë po them që ka pas mungesë transparencë në drejtim dhe ne kemi bërë publike këtë gjë, ndaj kemi kërkuar dhe dëgjes me përfaqësues të administratës së bashkisë, ku zoti Maziu ka qenë vetë pjesë e kësaj dëgjese, me qëllim që ne të njihemi mbi funksionimin e aparatit të ndërmarrjeve të ujësisë kanalizimit, por edhe këtij plani biznesi. Ka një problem shumë të madh për sa i përket kësaj historie që e gjithë kjo histori nuk ka të bëjë thjesht tek pasja një plan biznesi, por ka të bëjë tek menaxhimi i detyrisë
ujësisë kanalizimeve, sepse u premtua 1 muaj më parë apo 2 muaj më parë që Tirana në këtë periudhë do ishte e gjitha pa depozita. Shikoni shpitona, gjitha kanë depozita, madje depozita që rrjedhin. E gjitha apo një projekt pilot më duket? Pra, Jo, një zonë ka një mungesë totale të funksionimit në këtë vështim, ka një mungesë totale të funksionimit të prerjeve të paligjshme në zonat ndryshme të Shqipërisë. Pra, gjithë kjo histori na bënte neve që të ishim më të angazhuar për të pasur një dëgjes me qëllim që kur të hartonim këtë projektvendim dhe kur të votonim mbi këtë projektvendim të ishim shumë të informuar për këtë çështje. Por kjo nuk është thjesht çështje e mungesës se ku diun si një çmimi për ujin e pishëm, por ka të bëjë shumë edhe me menaxhimin e institucionit të përkatës. UKT-s në këtë rast. Nëse ke argumenta gjata, të shkojmë publicitet dhe rikthehemi pastaj? Okej. Mos u largoni, qëndroni me ne. Jemi rikthyer për diskutojmë për çmimin e ujit të pishëm në Tiranë, vendimin e Këshillit Bashkiak. Akili nga këshilltarët Bashkiak Partisë Demokratike ka fjalën. Po, Akil. Të flasim për qytetarët, të jemi transparent për qytetarët në një vendimarrje politike që gjithçka kishte përveç transparencës. Për këshilltarët rreth parë dhe për qytetarët. Kështu që shumë shkurtimisht, pik pas pike, çfarë ne kupton transparenca. Kjo është një faturë e UKT-s që është marrë nga vetë faqja online e UKT-s. Është pra një faturë tip marrë online nga faqja e UKT-s. Dhe si shikoni, aktualisht, to kanë bërë një shembull për një familje normale shqiptare, për 30 metrë kub, po themi, këtu paguhet në muaj, patjetër, thot 28.000 lek. Tani, me rritjen e tarifës për metrë kub nga 45 të 65 lek, duhet çuar dhe të vëshoja, e njëjta familje do të paguaj nga 28.000 lek 36.500 lek. Pra, 40% rritje e ripërsërisë për publikun. Nga kjo rritja që votua sot, në mënyrë tinzare me 2 deputet shtojc, pateric, shqiptar, nga 28.000 lek, shkuam në 36.000 lek. 36.500. Tani, kjo është për një familje bazike, 8.000 lek për familje. UKT-ja ka rreth 200.000... Ta vazhdojnë apo jo? Vazhdoj dhe për të mbështet. Nuk të ndërpreva. Këtë drejt, kërkoj ndjesë. Pra, 8.000 lek rritje në muaj për një familje Tiranës, të cilës janë shtuar e ripërsërisë taksa pastrimit, taksa për koshë arsimit, e cila aplikohet madje dhe adresave dyta, pavarësisht se mund të jetë njëjta familje. Parkingu në Tiranë, të gjithë banorët e Tiranës e vuajnë. Janë shtuar taksat për biznesin, pa fund taksa. Në një klim, të mos harrojmë me cila fjon që në qeverisjen, pra taksa mbi fitimin është rritur 50%. Pra, në këtë kontekst UKT-ja thotë, e drejtuar nga Joveliaj, unë po marrë një mas planas në mungesë totale transparence, pas një lloj dialogu, por rris vendim. Tash pse ndo kjo gjë? Sepse këtu ka të bëjë dhe me një dhe kërkoj ndjesë madje edhe për publikun që më ndjek, një fjalë turpshme realisht për një qeverisje normale, e gënjeshtërt, të ulët, të turpët. Para 3 minutash kolegu Mazniku, nga Bashkia Tiranë, në kryetari i Bashkisë Tiranë, përmendi ta shifra rritje për 50%, 60%, ju lutem riktheheni. Sa po nxorra shifrat nga RU-ja, e cila thotë 2014, 2015, 2016. Humbjet kanë ngelur konstante në nivelin prej 68-67%. Pra ripërsisht çfarë do thotë humbjet? Që në to 3 vite, po themi, 2 vite e gjysmë të qeverisë Veliaj, nuk ka qenë as javë që të ulë me 1% humbjet. Humbjet. Pra prodhohet dhe humbet rrugës. 1% nuk e ka humbur dot. Vazhdo ju lutem, është e rëndësishme. Ora, thot RU-ja, pra entiteti regulator, jo bashkia, nuk është 13 orë. Përkundrazi, në 2014 ka qenë 11.04 orë, ka rënë në 2015 në 10.92 dhe sot jemi në 10.83. U përmend çfarë 13 orë. Çfarë viti ishte? 2016, 10.83 RU-ja. Ta mbaroj, 2014. Vazhdojmë. Matjet u përmend që është rritur me 50%. Flet RU-ja, 77% 2014, 78% 2015, 77% përsëri rënje 2016. Dhe vazhdojmë më tutesh. Këto janë faktet e RU-s. Pra ne është problematike, sepse këtu ka një mungesë transparence dhe për 1 minutë do ta them pse ka mungesë transparence. Është kaq tragjike situata, sa që zoti Mazniku përmendi me të njëjtën pazarlik që ka përshkruar vendimarrjen e sotme Këshillin Bashkiak, antar të bordit të UKT-s, për cilëve e kemi denoncuar publikisht, 2 kanë antarë lidhje direkte familjare me antarët të Këshillit Bashkiak, 2 direkte familjare. Dhe ne thamë atë, kujdes, nepotizmi në vendimarrje do të sjellë keq menaxhim. Çfarë ndodhi? UKT-ja në vitin e parë, në muajt e parë të qeverisjes Veliaj, krijoi skandalin e mbi faturimit. Miliona euro të vjedhura në mënyrë u tha teknike gabim.
vazhdojmë në tutje, u bë më pas problemi i përmbytjeve, i bovidhës e kështu me radhë. Pse ndodhi kjo gjë? U denoncua publikisht nga këshilltarët tanë. Në krye të UKT-s ka pasur një individ me rekorde kriminale. Madje ka pasur edhe një drejtor të burimeve njerëzore i cili kishte plot 4 milion lekë të UKT-s pa paguar, një drejtor që s'paguan për vetes, do paguaj edhe tjetër. Dhe do dalë çfarë pasojë ka kjo në tema fiskal. Vetëm një sekondë. Jo, po duroj dhe unë se kam vetëm se këta nuk jo, po shërtisht, se nuk e bën dramatik. Jo, s'është trashëguar. Do dalë për një sekondë. Ky keq menaxhim, klientelist, partjak. Solli që për herë të parë një institucion publik siç është UKT-ja, 2 vitet e fundit nuk janë certifikuar llogarit kontabël. Për ekonomistët që e njohin këtë gjë, do të thotë që për 2 vitet e fundit, llogarit auditorët për audituesit vjetor në fund vitit duhet llogaritur, pra duhet certifikuar nga një kontabilist i certifikuar, nuk janë certifikuar për shkak të abuzimeve pafund që ka patur. Dhe madje, kjo është ajo çfarë po fshihet. Ky vendim u fut në mënyrë kaq të shpejtë, të nxarë abuzive sepse duan të fshehin pra abuzimet pafund në UKT, duan të fshehin negociatat e ulta, sekrete, me kompani private nga Kina për privatizuar UKT-n, dhe duke qenë se UKT-ja është realisht në një situatë te tragjike, llogarit nuk janë certifikuara, duhet rritur çmimin në mënyrë që të shtohet pak fitimshmëria e kështu me radhë. Nuk është vetëm kjo. Janë ftuar dhe probleme me menaxhimin sanitar. Mos harroni, e bani mend helmimin e bovives para disa kohësh. Pra, situata është katastrofike. Por edhe në planin demokratik. 2 këshilltarë të LSI-s, e tha vetë sekretari përgjithshëm deputet i LSI-s, pas kanë qëndruar për arsye personale në mbledhjen e Këshillit Bashkiak, sepse dikush i ka bërë presionet, ta çdo një fund. Ta mbaroj këtë nuk të ndërpreva. Ja ta mbaroj. Sepse po merrem me këtë çështje dhe këtu nuk është Jo, ta mbaroj, nuk të ndërpreva. Nuk është drejt. Tash o do ndërpres ose do ndërpres. Jo, tash nëse të djeg, vendose o do bëni opozitë ose do bëni opozitë. Jo, o bëni opozitë ose bëni opozitë. Opozitën duhet ta bëjë, janë 25 milionë euro që luajnë në vit. Opozitën duhet ta bëjë ti para 25 qershorit. Si Çmimi me qytetarët mos luani. LSI-ja ka 8 vjet pushtet, do ta provoj çfarë do thotë opozita tani. Okej. Lutem shumë. Ja, se i preke dy këshilltarët. Po, ta mbaroj apo jo? Mirë, pastaj. Dakor. Sa të meqet përgjigjet për këshilltarët është shumë pa drejtë. Unë fola me shifra, me fakte, të ftoj të kesh ty disa letra sepse është çështje edhe fiskale. Patjetër, jemi me shifra, me fakte, me çdo gjë. Tani, nëse do jemi transparent për publikun, dhe nëse do jemi koherent me çka po ndodh, dhe nëse do të vi të flasim këtu për çështjen e ujit pishëm, për Bashkinë e Tiranës, problemet që kemi, për mendimarrjen që kemi bërë ne si këshilltar, atëherë të flasim për gjëra me fakte konkrete. Unë e bëra që fillim emisionit publik qëndrimin ton që është qëndrim zyrtar dhe nuk mund të lejoj më ta përmendesh këtë histori. Për sa i përket opozitës së LSI-s, për sa i përket opozitës së LSI-s, LSI-ja shumë e qartë në qëndrimet e saj. Ju po ti është shumë e qartë. Mirë, të mos merreni mund të merrem me problemin për qytetarët. Jo, merrem me problemin e qytetarëve. Qytetarëve po i rritet 40% fatura e ujit. Tani problemi është ky që thoni ju. 40% fatura e ujit. 100.000 lekë në muaj taksa qytetarëve të Tiranës. 100.000 lekë në muaj taksa. Ku po shkon kjo para? 20 milionë euro sheshje Skënderbej. 20 milionë euro sheshje Skënderbej. Palma që thahen, semafor që duken me drita lehtë, por që realisht nuk kanë asnjë funksion në transportin publik. Çmimi bileta që rriten në errësirë, në mesnat, kujtoheni para një viti, ishte e tha publikisht Erion Veliaj, nuk do të rritet çmimi autobusit publik në mënyrë më të nxarë, njësoj siç po vepron me ujin, e rriti çmimin me votat, mos harrojmë dhe të kolegëve. Kjo është situata e vërtetë. Ka një qeverisje të errët, e cila po bën puç demokracisë duke mos vënë dokumente a dispozicion në mënyrë legale, ne jemi të zgjedhur demokratikisht, madje zoti Mazniku është shërptori joni. Ne jemi këshilltar të zgjedhur. Ai është një nënkretar bashkie. Dhe shikoni, ai sot vjen më shumë dokumentacion ai se sa ne. Këtu është ai që po merret peng demokracia, po merret peng për pazare, po merret peng për interesa multimiliona eurosh. Dëgjoni çfarë flasim, po flasim për shifra me qindra milionë euro, të cilat merren, çohen taksa këtu, kredi, asnjë nuk din gjë. Vetë Erion Veliaj thotë një 220 milion, tani këtu nënkretari thotë është 170, jo po që nga më ulet kredia, ai dëgjuat pak më parë, thash 120 milion, 50 milion, as to vetë nuk e din çfarë kanë votuar. Është e gjitha klienteliste. Arbi. Atëherë, zotëria në fjalë tha një mori të pavërtetash, por do të t'i marrë të gjitha me radhë në mënyrë që për hir të transparencës së qytetarëve. Të lutem se e bëm këtë marrëveshje që s'do ndërprehemi. Perfekt. Konsumi mesatar për familje në qytetin e Tiranës është 12 metra kub ujë. Që do thotë një familje e cila ka 30 metra kub ujë konsumi, si tabela që sapo na tregua, është në fashën shumë të lartë të konsumit, jo të lartë, shumë të lartë. Një familje që ka konsum të lartë, ka 18, 19, 21 metra kub ujë. Një familje që shpenzon 30 metra kub ujë, do thotë që harxhon 1 metër kub çdo ditë.
Që është shumë. Shumë. Pra, mjafton të më kaq, konsumi mesatar i familjeve në Tiranë është 12 metra kub. Për familjen mesatare, të cila konsumon 12 metra kub ujë, diferenca e faturës në të gjithë muajin është më pak se 300 pak lek në të gjithë muajin për familjen mesatare. Për pjesën më të madhe të familjeve, të cilat janë dhe familjet e varfra dhe që konsumojnë më pak, 5, 6, 7 metra kub, atëherë diferenca në faturën e gjithë muajit është rreth 100-150 lek. Për të qenë transparent ndaj qytetarëve. Pika e dytë, ngrihet në mënyrë të vazhdueshme çështja e atij parimi i cili quhet uji pa të ardhura. Çdo të thotë uji pa të ardhura, do të thotë çdo 100 litra ujë që ne lëshojmë në bovill, 34 prej tyre mbrin në shtëpinë e njerëzve, sepse pjesa më e madhe, pra 67 litra, fyrojnë rrugës, kryesisht në tubacione të cilat janë të dëmtuara në mënyrë sistematike. Në 3 element. E para, gjithë tubi jonë kryesor i transmetimit quhet, është një tubi madh pak a shumë sa unë këm, ku kalon gjithë ujë i cili vjen drejt qytetit, i cili kalon i gjithë nën paskuqan, është bërë realisht si kullestër makaronash. Ka vrima në çdo hapësirë të mundshme, një pjesë e tyre rrjedhin, një pjesë e tyre janë tentuar të lidhen, dhe nuk bëhet fjalë për një tub që ti shkon dhe e ngjit. Bëhet fjalë për një tub i cili në mënyrë sistematike për 10-12 vjet është dëmtuar dhe njerëzit në zonë rrisin misër me ujin e pishëm. Ai ka nevojë për një ndryshim sistematik të tij dhe këtu është pjesa më e madhe e ujit që rrjedh. Pjesa e dytë është rrjetet e ujit në lagjet tona, rrjedhin ujë gjithandej. Ne vazhdimisht kemi një sasi shumë madhe uji i cili rrjedh nëpër lagje në tubat që shkojnë nga tubi kryesor në tubat që shpërndahen në lagjen tonë. Dhe kjo është pjesa e atij që quhet uji pa të ardhura, pra uji i cili del nga bovilla por nuk mbrin në shtëpitë tona. Sot njerëzit në pjesën e tyre më të madhe konsumojnë aq ujë sa që duhet. Që do të thotë, sot njerëzit konsumojnë në një vit rreth 3.5 milion metra kub. Sepse janë bërë më racionale, po konsumojnë... Jo, konsumojnë sepse në momentin që ti e merr dhe vendos ke depozita jote ujin, aq sa duhet, më pas ti sa herë që hap ujin e konsumon. Edhe sikur, të lutem, aty jam duke shkuar, të lutem. Pra, sa do ta përmirësojmë në shërbimin e ujit, konsumi i ujit nga ana e konsumatorëve nuk ka për të ndryshuar në mënyrë të madhe. Ne do ulim patjetër ujin pa të ardhura, por kjo nuk do të rrisi të ardhurat e kompanisë në momentin që do ulet uji pa të ardhur, sepse njerëzit konsumojnë aq ujë sa konsumojnë, ky nuk ka për të ndryshuar. Humbje, ku shkon ajo? Derdhet. Mos e humni atëherë, ç'është kjo? Menaxhoni çfarë për çfarë humbjeve? Jo, ne do ta bëjmë sepse duke pasur mundësi ta bëjmë. Mund të cellim ujë. Tubacioni e gazit në Europë është njësoj. Kush nëse nuk na kthehet mbrapsht? Jo ta shpjegoj pse. Atë le ta lënë të rrjedhë. Jo ta shpjegoj. Jo ta shpjegoj pse. Ta shpjegoj. Gjithë investimet ne nuk kemi as përfitim nga kjo. Jo, do kemi 24 orë ujë. Edhe një, po sa për humbje të çfarë është paraçuar Të lutem. Ore ne po gatrojmë çështje shumë theksore. Në qoftë se neve do konsumojmë pa ujë sa konsumojnë tani. Konsumojnë tani, por ama ne nuk do humbim, pra ne unë që të kem mundësi të sjell në shtëpinë tënde 1 litër ujë, duhet lëshoj, nëse do të kishim ujë në orare të tjera do të shpenzonim më shumë ujë dhe do të konsumonim më shumë ujë. Unë ta jap, jemi në mes, ta shpjegoj, të garantoj me këtë gjë me 10 studime, konsumi mesatar për njëri në gjithë Evropën, mund të menaxhimi jo se janë dy qasë ndryshme, këtu në lejo do të tërpres. O do merremi me pjesën e kërkesës, o me ofertën. Ta mbaroj 30 sekondë argumentin, ta kaloj që është menaxhimi bashkisë. Ja ta mbaroj se dua të përgjigje për ato çmimet që po thoshte, që janë bërë ato, janë rritur, janë ulur, a është fikuar llogaria apo jo? Do merrem atë gjë. Konsumi mesatar i një njeriu për ujë në të gjithë Evropën është 150 litra. Ne sot e kemi 155 litra. Që do të thotë gjasat që konsumi ndroi nuk ka për ndryshuar shumë, që do të thotë sasia e ujit faturueshëm, si volum uji. Se 12 çfarë po? Jo, metra kub për familje. Merremi me çështjen e 100 milionë euro nuk ka për ndryshuar. apo jo? Konsumi është diçka tjetër. Pra eksakt. Konsumi. Jo, të flasë se u ngrej çështja e ujit patar. Të kaloj ke elementi i dytë. Elementi i dytë u fol për performancën e kompanisë. Performanca dhe shifrat që ka eru me shifrat që aty nuk korrespondon. I kam shifrat tu cilat janë dhe të euros. Në vitin 2015, kompania ka pasur 19.700, 197.850 kontrata. Në vitin 2017,
ka 231.365 kontrata. Ka një rritje me 17% të numrit kontratave, që do thot, ka pothuajse 40.000 abonent, të cilët s'ishin fare në sistem. Dhe kjo është tashmë në volum është më e madhe se rritja e OSHA-s. Po janë gjithë rritja nga komunat e Dajtit, këto nuk do i quajmë. Ata kanë qenë pjesë qytetit dhe pjesë të zonës. Jo, ka qenë pjesë të zonës që shërben të UKT-ja. Nuk janë lidhje të reja të gjitha. Do të merremi me thelbin e gjës, pse ka mungesë transparence, ku do të shkojnë këto 170 milion euro, pse ka nepotizëm në UKT? Pyetje për parametra. Pse u paraqit kjo rritje më një herë? Jo, po bëj diversion është. Në vitin 2015, të lutem ta mbaroj se e mbarova. Në vitin 2015, neve kemi faturuar në metra kub ujë 2.3 milion metra kub ujë. Sot kemi 2.8 milion metra kub ujë, ose 24% rritje të sasisë së ujit faturuar. Po pse po rrit çmimin atë që është një situata parajsë, më kuptoni çfarë absurde po thoni, po jo pra po jo se po thonë ke 10 minuta po thua po shpjegon. Mos e ndërpritet ta flasim me radhë. Nga uji kanë qenë 241 milion lek, janë sot 300 milion lek me një rritje me 24%. Tani të shpjegoj pse po rrisin çmimin. Kompania sot ka një bilanc pozitiv për herë të parë, për shumë vitesh, ose për herë të parë ndoshta për ndonjëherë. Jo, për 4 vitesh. Për 4 vitesh, po... Të nxjerr shifrat prapë nga euro, mos i dito. Po, viti si vjetshëm është 5 milion euro fitim. Pa aftësi për t'i shpenzuar. Derisa një kompani UKT-ja del me fitim, do të thotë që s'ka qenë naftë për ndruar tuba, s'ka qenë taftë për të krijuar pompa për reja për qytetin e kuptoni. Të lutem më burrë tash sa tham që mos ndërpremi. Nuk është kështu, pra nuk është kështu. Po si, kompani publike del me fitim? Po lere pra ta thotë, të lutem, mos e ndërpresim. Po, arbitruta, vetëm shkurt. Kompania, çdo kompani publike në momentin e parë del me fitim dhe më pas të gjitha këto para janë shpenzuar mbrapsht për investimin në UKT. Por ama bilanci kompanisë thot sa ke total net ardhurave, sa ke total shitjeve. Janë investuar të 5 milionë që kanë dalë. Janë investuar patjetër. Janë reinvestuar në kompani të 5 milionta. Çështja është studimi japonez i 2012-s thot qyteti ka nevojë për 220 milionë euro investim, që thot me këtë ritëm investimesh ne na duhen 44 vjet, e bën llogarin Akili se është i mirë matematik, 220 milion, pjesëtim për 5 milion në vit, duen 24 vjetë që ne të shkojmë në objektivin ujë 24 orë. Këto 100 milionave nuk i lutë të qkoj. Tani, argumenti është, pyetja është thjesht, duam të presim 24 vjetë që të kemi ujë 24 orë, apo duam që të marrim masa për të pasur mundësi ta bëjmë këtë punë më shpejt. Si bëhet kjo punë më shpejt? E para, bëhet një plan biznesi i mirë, e dyta, tregon që kompania ka kapacitet. Ja, kush plan biznesi? Pse kemi neve? Pse ne ke fshirë këshilltar bashkiak? Po s'ta kam fshirë më sepse Këshilli Bashkiak, jo më zotëri, Këshilli Bashkiak ka deleguar disa njerëz. Ta lexoj tekstin që flet për plan biznesin. Njëson, Këshilli Bashkiak ka deleguar disa njerëz që janë me vot. Me lidhje politike që keni paraqitur ju. Jo, mos e Këshilli Bashkiak, keni propozuar. Këshilli Bashkiak ka votuar dhe ka shprehur vullnetin e tij për deleguar disa njerëz si enti mbikëqyrës i cili e ka aprovuar këtë abuzuar me mbi faturimin. Endritit lutem, dhe ta jap më një herë. Endriti një sekondë që e ka kërkuar që çfarë. Po Endrit, më thuaj shpejt. Problemi që shtrohet sot këtu nuk është vetëm thjesht të dalin tek shifrat, këto probleme të tubacione ku diun. Është problemi të drejtave me qytetarët. Të gjithë ne jemi dakord që Tirana ka nevojë për sekadar ujë. Dhe këtë nuk e mohojmë dot. Po. Të gjithë jemi dakord që duan investime në ujësjellës. Dhe këtë nuk e mohojmë dot. Për shumë arsye. Sepse duam ta kthejmë edhe ujin, një ujë të pishëm, i cili ndoshta më pas më tuli dhe kostot për qytetarët, sepse shumica e Tiranës shkon në blen ujin e pishëm. Problemi është shumë thelbësor. E para të transparenca, se si do realizojmë në këtë gjë, dhe tek e dyta tek menaxhimi i institucionit përkatës. Sepse në një menaxhim më të mirë të institucionit përkatës, në një menaxhim më të mirë të gjithë drejtorisë po themi të ujësisë kanalizimit. Dhe këtë nuk e kam fjalën vetëm për këto që janë sot në krye apo që drejtojnë këtë institucion, por në komplet vazhdimsinë e saj. Sepse ju do dini që UKT-ja sot është kolateral në një bankë dhe është për shkak të daturi që kanë qenë përpara në drejtimin e Bashkisë së Tiranës. Jo, mos ta, s'është kështu. Tani të lutem, mos mbaroj sepse ne po humbasim thelbin e gjës. Ne vim këtu flasim për shifra që thoshte një qytetar. Sigurisht mos kishin qendruar ato dy antarët e LSI-s aty, sot do kishin. Lepra këtë nuk ka lidhje kjo histori tani. Mos i qendru, nuk i qendru. Ju do të kishit bërë atë që bëri LSI-ja, të vini dhe me propozime konkrete. Po nuk tavemi qytetarët neve, bëjmë një mbledhje në mbrëmje, siç u bë dje në darkë edhe hajtë të bëjmë ca propozime. Qytetarët janë të ndjeshëm. Mos u bëni vegël Erion Velis. Tani jam mund të harroj lekë histori sepse ta thashë kush punë vegle. Vegël Erion Velis bëni ju sepse ju e legjitimut mbledhjen. Ju shkuat të hapët mbledhjen dhe pastaj e pa që nuk ishte LSI-ja dhe dolët jashtë. Por lekë historisë nuk ndeli nderuar ti dhe këshilltarët tu nga kjo histori. Ajo çka është sot më e rëndësishme
për qytetarët e Tiranës është transparenca e këtij projekti. Dhe ajo çka ne kemi kërkuar cilësi, është drejt për drejt mbi qytetarët. Çka kemi kërkuar? Kemi kërkuar çmim të diferencuar për bizneset të ndryshëm, që ka të bëjnë me shportën, kemi kërkuar të mos lëviz çmimi për sa i përket shtresave nevojë, pensionistëve apo dhe atyre cilët marrin ndihmë ekonomike. Këto janë dy propozime të drejtë për drejta, të cilat kërkojnë të vendosin në planin e biznesit, kërkohet të hidhen në fatlutën, të hidhen në relacion, të jetë një plan. Dialogojmë, bëjmë transparencë me qytetarët. Po pse me këtë gut? Ky është Ilbigjës. Po do më lësha. Po thotë një po thotë Indri. Sepse kjo është më serioze për qytetarët. Sepse sot një qytetar do të privatizim, kjo është e vërtetë. Ai shkreti që ka probleme të veta, ai qytetar mbaron. Se Ilbigjës është privatizimi i UKT-s, drejt saj po shkojë, drejt një kontrate korruptive koncesionare. Po kontrata është bërë akoma ti thua është korruptive. Pikërisht. Flasim ja ta pyesim Arbin për sa kemi qenë. Ai qytetar. Po i bëjmë bishkot. Akil të lutem, sepse ai qytetar i cili jeton me ndihmë sociale. Po. Sa dhe ketë faturën në energjisë elektrike. 30.000 lekë energjia shlitur, 30.000 lekë ujë, 60.000 lekë muaj drita ujë. E kuptoni? Se do lëm me vletën pa fol. Jo, mbaroj, s'ka problem. Pra, ai qytetar që jeton me ndihmë ekonomike, sa do ketë faturën? Propozimi jonë ishte i ulët çmimin në raport me këto familje. Pensionisti nuk ka mundësi, janë ca fashe që s'ka mundësi. Bizneset, ajo furra e bukës, e cila prodhon bukë, nuk mund ta ketë çmimin sa një biznes, po themi, ku diun që merret me mermer. Ky është bon sens, ky është si më thënë, po shumë bon sens tash. Pse se pranë bashkia atë më që ka bon sens? A do më lesh të marrë të lutem? Po thuaj më andej direkt. Unë po të them çfarë propozuam ne. Shifandej. Pse se pranë bashkia? Nuk flas për ty. Shikoj mua më mirë që mos ta marrë. Tani unë kam respekt për që jeni këtu, po unë sot kam marrë flas për qytetarët, që ato do dëgjojnë mendimet, opinionin e qytetarët. Asnjë gjë s'po marrin vesh me thënë drejtën. Asgjë deri tani. Qytetarët bëhet shumë e vështirë për të kuptuar me qytetarët, sepse janë 1 milion e kusur qytetarë që kanë të bëjnë me këtë çështje sot. U rritet çmimi dhe unë mendoj që njerëzit duhet të kuptojnë një gjë, që ne jemi zotër të këtij qyteti. Domethënë, qyteti nuk është i Erion Velis, nuk është as i Këshillit Bashkiak, as i njerëzve, e kulisave që kush i ka emëruar që përfaqësojnë dhe reduktohet të gjitha këtu në një tavolinë ku thuhet, "Okej, do investohen 174 milion euro për 5 vjet. Këto 174 milion euro do i paguajnë qytetarët e Tiranës, cilët nuk kanë një vend tavolinë sot që të kuptojnë realisht, po dëgjojnë një grindje se kush e ka fajin, kush e emëroi atë në bordin, në këtë që ka miratuar, ne s'dim se kur, se si, se qysh, por vjemi përballë faktit që duhet paguajmë 174 milion euro dhe jam okej me këtë dhe unë e di që shumica e qytetarëve duan që të kenë ujë të pishëm 24 orë dhe kjo realisht do të ishte ulje e kostove. Po themi në 5 vjet nëse kjo do ndodhte unë ta marr gotën e ta mbush direkt nga rubineti pa pas nevojë të blej atë filtrin ekstra e ato shishet ekstra që ti ngrej siç njerëzit e bëjnë. Pastaj mos folim ndikimin e plastikës për shembull që ka. Gjithë këto gjërat që mënyrën se si ne mund ta konsumojmë shumë më mirë ujin. Kështu që të gjithë janë të interesuar. Por ka gjithashtu gjëra që janë të paqarta. Ndërmarrja e UKT-s për shembull. Është një ndërmarrje e cila gjobitet vazhdimisht nga tatimet sepse nuk i kanë rregull librat e taksave. Është një ndërmarrje e cila kishte mbi 1200 punonjës në 2015-ën, me të drejtë ishin të fryrë, u shkurtuan u bën 800 e ca punonjës dhe sot ka prap mbi 1200 punonjës, sepse ato vende u mbushën me punonjës tjerë. Dhe të 400 e ca punonjës që hoqën nga puna, ne po u paguajmë rrogat sepse ata të gjithë po fitojnë në gjykata administrative, kështu që ne po paguajmë edhe ata të PD-s, po paguajmë dhe këta të PS-s, le ta themi, të 2 vjet. Dhe kjo është UKT-ja që po kërkon që ta bëj këtë investim. Pra është një ndërmarrje e cila ka probleme. Mbi faturimi që ndodhi, ishte çështje kriminale, shkuan miliona euro mbi faturime, ne nuk dim kush ishte fajtori, nuk dim çfarë ndodhi. Nuk kemi asnjë lloj transparencë se çfarë ndodhi. Kush e bëri atë? Absolutisht çështja është e vdekur tani dhe qytetarët e Tiranës përveç se paguan, nuk din sepse i paguan dhe ku shkuan ato para. Pra, ne kemi një mungesë transparence edhe me investimet, se siç ndodhin, edhe kjo nuk është për fajin e Arbit Maznikut, Erion Velis, Akilit, miku tim këtu, apo ndonjë njeriu tjetër personalisht. Por ne kemi nevojë ta ndryshojmë këtë, njerëzit duhet kuptojnë që janë pjesë e zgjidhjes. Qyteti nuk është i bashkisë, as i PS-s, as i PD-s kur ndrohen këta me radhë, qyteti është i njerëzve të Tiranës. Dhe ky plan biznesi, siç e shohun deri tani, në paktën unë s'kam pasur mundësi ta shoh ashtu siç duhet, po unë lexoj çfarë gazetarë tjerë që kanë mundur ta shohin, shkruajnë mbi të. Është ky niveli i transparencës që ne kërkojmë? Domethënë, a kemi të njëjtin standard për çdo gjë, sepse është Bashkia e Tiranës që thotë për shembull që kur është vap, shkoni shikoni ata pleqt, kontrollojeni, kur është ftohtë, kontrollojeni fqinjet tuaj.
A jemi siguruar njësoj që kjo transparencë ka shkuar tek ata plesht? A din ata sepse po paguajnë, për çfarë po paguajnë në këtë rast? Domethënë, do ta bëjmë njësoj çdo herë, jo ndryshe një herë, ndryshe një herë tjetër. Atëherë, u ngritën disa presupozime që unë besoj që janë pjesërisht si rrjedhoj e mungesës informacionit, i cili është i dyanshëm. Nga njëra anë mund të bi dakord që ndoshta se informacionit është më pak se ç'duhet e lëshuar, por nga ana tjetër ka dhe informacion të gabuar. Fjala që bie nuk është vërtet që UKT-ja gjobitet nga tatimet. S'është kështu. I kam rregull libra? UKT-ja për herë të parë si vjet, për herë të parë në historinë e saj, ka marrë kur bëjnë kompanitë ndërkombëtare auditin, në fund i kanë versione, nuk japin opinion fare, kur situata është shumë e keqe, i japin opinion me rezervë, kur ka situatë problematike, por japin opinion neutral ose opinion pozitiv. Për herë të parë, kompania si vjet ka marrë opinion, me rezervë, po ka marrë opinion, që është një zhvillim i madh për kompani e cila për herë të parë ndonjëherë. Ndonjëherë. Është detyrim fiskal tash. Jo. Të lutem, detyrimi fiskal është bërja auditit. Kur mbaronte auditi, të gjitha auditet e bëra nga kompanitë e asaj nuk kanë marrë kur, nuk është kur opinion. Këto krenohen që kompania i thotë shiko se ke probleme me abuzimet. Mos e ndërprit. Jo, se më duhet shkojmë në publicitet, ta mbaroj të pjesën. Po tentoj të shpjegoj që ka marrë kësaj radhe auditin më të mirë që ka marrë ndonjëherë në histori. Kjo është gjëja e parë. Patjetër me rezerva, sepse është një kompani e cila patjetër që është problematike nga të gjitha anët, sepse ishte si kullestër makaronash. Kompania ka tani, si rrjedhoi një bashkëpunim shumë mirë me USAID-in, ka një plan biznesi 5 vjeçar që s'ka pas kur më përpara. Dhe e dyta, ka një plan të mirë fill për investimet, që është shqetësimi që numri i punonjësve që thot Blendi qëndron? Numri i punonjësve ra nga 1.2 në rreth 870 punonjës dhe tani është në nivelin 10.000 e pak. Pra nuk është nivelin që ka qenë përpara, por ama si rrjedhoi është 1.2. Është 1.2. Jo, nuk është 1.2. RU-ja aq thot. Aq thot RU-ja. Është 1.115 vitin e kaluar. RU-ja ka kaluar 1.200. RU-ja është në secilin prej rasteve pak një vit vonë me raportet sepse i duhet koha që të ndodhi situata. Unë ju them informacionin e ditë. Blendi, e ke marrë nga RU-ja? Ky është nga raporti i KLSH-s i botuar sot tek reporter.al nga Birn. Tani, edhe raporti i KLSH-s është i vit mbrapa. I 2016-s, pra thotë që ka shkelje të rënda. Po, pra, ne po them. Ja, domethënë KLSH-ja e ka prokurime të drejtë për drejtë. Raporti, ke shumë drejt. Raporti i 2016-s është raporti në cilin në gjatë vitit 2016 Birni, KLSH-ja kontrollon në vitin 2015 dhe gjysmën e 2016-s. Se kur vjen KLSH-ja për kontrolloj, është me një vit e gjysmë vonesë. Pra, unë po ju jap dhënat e sotme. Që dhëtë kompania sot ka më shumë se që kishte kur u bë ulja, po ka sepse ka ndryshuar 4-5 funksione bazike të kompanisë. Dhe se cili për njerëzve që është aty është me një, pra kompania është super performante nga ana e burimeve njerëzore. Së dyti, marrin plani investimeve. Plani investimeve për vlerën për 174 milion është ndajuar nivel projekti. Dhe mund të them fushat e mëdhaja. E para, shtojmë pikën e shfrytëzimit burimin e gurit bardh për shtuar sasinë e ujit që ka nevojë qyteti si burim rezerve që mos gjendemi në një situatë si kjo që gjendemi tani dhe kjo është 10 milion euro. Shtojmë pikën e përpunimit sepse pjesë e problemit që kemi pasur tani është që sasia e ujit që ne mund përpunojmë nga ai bovillës është limituar sepse patjetër që ne kemi shumë ujë në liçen, po uji që del nga liçeni duhet fillimisht filtrohet, klorinuar dhe më pas shpërndarë. Ato kushtojnë se mbaj mend bovillën kur është bërë. Kushtojnë shumë, po zjerojmë nivelin, kapacitin përpunus të pikës përpunimit, investojmë Sa është kapaciteti i bovillës përpunus? 1.200 e qëmë në 1.800 në investimin e parë. Qa do të thotë kjo? Pra sa është më bëj raportin midis ujit që është i vlefshëm i available, se s'po m'vjen fjala shqip, dhe asaj që ju përpunoni, që keni kapacitet? Bovilla ka një rezervë mbi 100 milion metra kub, pra ka pa fund ujë. Thjesht ne s'kemi kapacitet që ta përpunojmë dhe ta shpërndajmë. Ne sot pse s'keni vajt ke burimi që në fillim t'i jep një drejtim se? Ku? Që ke bovilla u zit ka kjo. Shtohet kapaciteti, shtohen... Jo, pa është dhe humbje të ugës. Se cila prej tyre shikave ka nevoj për investime. Pra, rritja investimit vetëm për kapacitetin përpunim, vetëm për të shtuar nga 1.200 litra në sekundë në 1.800 është 5 milion euro. Pastaj, investimi për linjën e transmetimit, pra tubi i madh i cili vjen nga Bovilla në Tiranë, shkon në Ysberisht, në zonë e re ku ka 50.000 banorë gjeneral, gjithë linja e transmetimit qytetit ka nevojë për
të paktën 50 milion euro investim, që e para lumin nga atë ujin nga rezerva, ta përpunojmë, ta sillim në qytet. Më pas ka nevojë për më shumë se 50 milion euro tjera investim vetëm linjat e shpërndarëse brenda qytet. Së treti, vetëm macat dhe automatizimi i sistemit macave ka nevojë për një investim rreth 15 milion euro dhe së fundmi kanalizimet, sepse ujin pasi ta sjellim duhet dhe ta largojmë nga qyteti, prandaj dhe quhet UKT, ujësjellës kanalizime Tiranë, ka nevojë rreth 40 milion euro investime për kanalizimet e sistemit. Që thot, i gjithë ky është sistemi ose është fushat e mëdha të sistemit në cilën do të investohen ose kategoritë e mëdha në cilat investohen këto para. Dhe këto janë të detajuar në nivel projekti. Okej. Pas publicitetit dhe vazhdojmë debatin për të kuptuar si do investohen, si do ndryshohet, çfarë do ndodh. Jemi rikthyer në pjesën e tretë debatit, jemi duke e bërë ujë, kuptimin e diskutimit mundshëm çfarë do ndodh me ta. Ekil, kishe disa gjëra për të thënë kur fliste zoti Mazniku. Mi thuaj. Po, pasi u kuptua, uji është sot më i shtrenjtë për qytetet e Tiranës, 40%. Edhe për atë mesatarin që ishte prej 12 litrash, ai do të paguaj nga 18.000 lek në muaj në 23.000 lek. Pra dhe për atë rritet shumë madje. Pra, taksat lokale këto kuptua, shifrat tani më qytetarët kanë kuptuar të vërtetën, ka 2 vite e gjysmë Bashkia Veliaj rriten taksat muaj mbas muaj, ditë mbas dite, vit mbas viti. Problemi është më i thellë, duhet shkruar tek burimi i gjithë debati. Gjithë bim dakord, është bon sens. Duam ujë 24 orë, duam të ketë më pak rrjedhje. Ne themi po bëjmë shtet, 70% e ujit nga boviva humbet rrugës. Ç'është kjo? Tani thelbi ku qëndron? 3 element: demokracia, transparenca, menaxhimi. Demokracinë në kupton që ne jemi të gjithë në shërbim qytetarëve. Ky vendim është bërë në errësirë totale. Pse mos t'i japim kohë qytetarëve për ta mësuar këtë plan, biznes plan, për diskutuar mbi këtë? Pse jo dhe alternativa, mund të marrim kredi? Pse vetëm rritje tarifës? Pse mos të lëshojmë obligacione? Asnjë transparencë. Gjithmonë niveli i demokracisë, shumë e rëndësishme. Public disclosure, dokumentat publik në kuptojnë që ti je në shërbim qytetarëve sepse rroga zot Maznikut, studimi i fjalë paguhet nga taksa paguesit. Pse këto dokumente nuk janë publike? Pse mbahen përsëri të fshehura? Nuk është për rritja e çmimit, nuk ka përjashtuar kredin, ë? Për kredi po flas. Edhe një herë, më rënd akoma, nëse rrisim mos ka për ti mos i do ta mbaroj. Gjithmonë rrafshë demokracisë, respekti etapave, procedurave ligjore. Pse ky ngut u fut një vendim, u bë një luftë që të jenë 3-1 një quorum sot në një mënyrë të jetë errët, edhe një herë më kujtojnë ato zgjedhje e presidentit para disa vitesh. Pra demokracia sot është në rrezik. Këshilltarët nuk respektohen, dokumentat nuk janë publike kështu me radhë. Tani pse është në rrezik demokracia? Sepse është një para e madhe mbrapa. 170 milion euro në duart e disa individëve të cilët sapo e përmendëm. Kujt individëve? Kujt? Ja, sapo e përmendëm. Individë të cilët nuk e menaxhojnë mirë UKT-n, individë të cilët në Bashkinë e Tiranës janë shifrat që i thonë, thotë KLSH-ja 20 milion euro sheshi Skënderbej, 5 milion euro dëme për unazën e vogël, e thotë KLSH-ja. 95% të tendrave të Bashkisë Tiranë, e ripërsëris, 95% të tendrave të Bashkisë Tiranë janë programe drejt për drejta. Dhe mbi 85% të tyre janë me 95% të vlerës, që të thonë nuk ka pothuajse fare negociata. Pra kjo demokraci mungon, vuan, shkelet, përçudnohet, sepse interesat financiare mbrapa janë kolosale, me qindra miliona euro. Dhe shkojmë tek momenti i tretë, ky menaxhim. Për çfarë po flasim? Flasim për një bashki që ka mbrapa realisht dhe vrasje. Ardit Gjoklaj u vdiq në njëjtin koncept. Ishte një koncesion që u dha një kompani e gjasme për të përmirësuar cilësinë e ajrit të Tiranës, plerat e sharrës. Ajo aty punojnë ishin në Zez, pra ka shumë një tajgjithë që po ndodh tani, dikush vdiq, bashkia tha nuk është faji im, është faji i tij që nuk i respekton, e kuptoni se e rëndë, është faji një 17 vjeçari që nuk i respekton normat dhe në fund fare shkoi më rënd sa që edhe kompania që mori tenderin ishte e lidhur me prokurorin, kujtojnë pamjet, gjithë Tirana i din ato pamje. Pra, jemi në një koncept kur demokracia shkelet pas interesat financiare shumë të mëdha, po shkon deri aty sa që nuk pyesim as për interesa morale. Dhe uji sot është tamam ajo që thuhet, me vjell kafshatën e bukës, sot po vjellin gotën e ujit, po themi. Është e tmerrshme kjo që po ndodh, po rriten, po vivet realisht stresat më vulnerabël, e ripërsëris, dritat janë rritur 30.000 lek, shtoj ujit 30.000 lek, shtoj taksa 30.000 lek. E kupton që ka familje sot në Tiranë, të cilat të ardhurat familjare, pra të dy çifti, po themi, mund të marrin 600-700.000 lek rrogë, mund të shkojë 50.000 lek, 100.000 lek taksa, abonea autobus të shritur. E mbani mend, njësoj si sot, ky vendim për rritjen e ujit u fut në mënyrë tinxare, në errësirë, me 2 vota të vjedhura, nuk po na shpjegon akoma zoti Mazniku në politike. Pra ne po kapet nga teknike, sepse kjo është një çështje politike në atë parë.
Si ti me bletat ato Është buzit? politikë, mos e kërkoni zotin Mazniku, se ai është teknik. Ai është politik, ai është politik, ai është në kryetari i Bashkisë Tiranës. Se ti kur të pyesim ne politikisht, jam teknik, tani do të flas politikisht. Është i njëjti skenar si me ato buzin. Unë jam kryetari i Bashkisë Tiranës dhe jam aktor politik. Dhe për sa i përket, patjetër unë kam detyra teknike, por unë jam aktor politik, jam i emëruar politik në Bashki. Dhe ja përgjigje tani me detaje si për gjëra. Spari, shpejtësia. Pse? Sepse ne dhe qytetarëve të Tiranës nuk i presim punën. Ne nuk e kemi kohën që pretendonte të kishte kryetari Akilit, kur ishte në detyrë kryetari bashkie, që thoshte unë këto 4 vjet mendova se si do bëhet trami. Dhe unë këto 4 vjet mendova se si do bëhet ndonjë gjë. Pra ndej një 4 vjet dhe kur mbaroi 4 vjet në detyrë, pretendimi ishte unë mendova gjëra. Ne, ndryshe nga kryetari Akilit, nuk jemi në Bashkinë e Tiranës për të menduar gjëra. Ne jemi në Bashkinë e Tiranës për të bërë zgjatimi i bulevardit, studimi japonez, punë. Ne jemi në Bashkinë e Tiranës për të kryer punë. Dhe kemi treguar çdo ditë gjatë kësaj kohe, gjatë këtyre 2 vjetëve që kemi bërë punë. Okej, jo ideja është shpejtësia me cilën po i bëni, garanton transparencën, llogaridhënien. Sepse ashtu, flas me transparencë. Kam këtu vendimin e vitit 2010-2011 të bërë, të firmosur nga zoti Said Dollapi, i Partisë Akilit, i cili nuk ka kaluar as Këshill Bashkiak, as nuk e dëgjuam, e morën vesh si qytetar ditën kur na erdhi fatura, po në 2010-ën, 110% e morën vesh rritjen e çmimit ditën që na erdhi fatura. Neve kemi kaluar në mënyrë transparente se cilin prej hapave. Pra, ashtu siç parashikon ligji për ujin. E kaluam në Këshillin Mbikëqyrës të UKT-s, e kaluam në Bordin e Aksionerëve të UKT-s, e sollëm Këshill Bashkiak. Jo, para se të çojnë Këshill Bashkiak e denoncoi zoti Berisha, një, pastaj vajti Këshill Bashkiak. Si lajm, rritjen e çmimit pas. Një sekond, ditën që është miratuar në mbledhjen e Bordit të Aksionerëve, ajo është mbledhja e Bordit të Aksionerëve, thotë ja çojmë për opinion Këshillit Bashkiak. Në mbledhjen e Bordit të Aksionerëve, deri në atë mbledhje, ka qenë mbledhja e fundit, ka qenë dhe zoti Xhelal, edhe zoti Fiqiri i Vorrës. 2 njerëz cilët i thanë dhe Saliut, dhe doli e tha Saliut, dhe kjo është informacioni që ka ndodhur. Dhe meqenëse jemi kjo pikë, flasim pak për Xhelalin. Jo, tani flasim për Xhelalin. Do i pishim Tiranë, Sqaro politikisht votën, meqenëse tani. Mbajnë në rrugë. Do më thuash argumentin e ujit, që e kam është... Po respektoj qytetarët e Tiranës, që kemi këtë diskrit. E blen në Bashkinë e Tiranës me 12 lek. Dhe e shet me 10.000 lek. Me 65. Jo, s'është e vërtet. Me 65 lek. S'është e vërtet. Më falë. Atëherë se fatura diversion, kjo quhet diversion. Dalim nga tema e mungesës transparencës, dalim nga tema e 170 milion eurove që do të merren nga kjo rritje. Uji pishëm metër kub 15, çmimi për njësi 65.7 lek. Ore përgjigj qytetarëve, ç'ke me kamzën e Tiranës. Pyetja është thjesht. Pyetja është thjesht. Seriozisht? Si ka mundësi se folëm politikisht për modelet? Kemi 2 modele. Si ka mundësi dhe modeli i rritjes çmimit të fatorinove, të autobusit. Pyetja është pse që ka ujë në kamz? Apo vlerja e këshiltarëve bashkiak. Më i shtrenjtë se sa në Tiranë. Ke modeli i Partisë Akilit. Pse në kamz që e blen ujin në Tiranë dhe që i ka 40% popullsisë ndihmë ekonomike? Do të flasim për Korçën dhe Tiranën, se u vi me grafik më të bukur. Kamza, se ngeti argument politik. Do të flasim. Po përgjigj politikisht. Pyetja politikisht, pyetja është Kamza, s'ka lidhje. Ata që duan Partia Akilit. Ore flit për Tiranën, jeni në kryetari Bashkisë Tiranës. Neve në kamz ujin do ta bëjmë me 20 lek. E blejmë me 12 në Bashkia e Tiranës. Shkruaj pishëm Tiranën aty. Modeli politik i uljes, modeli e uljes politik taksave, të cilin e ngritën dhe si punat i modelin e uljes politik taksave, e ngritën në fushat. E kishin modelin qelësor në fushatën që sa mbaroi, ngritën modelin e uljes taksave, morën 200.000 vota më pak, ta japin këtë llogari, dhe nëse kanë shqetësim çështjen e çmimit të ujit, atëherë ke bashkia ku e kanë dhe shumicën Këshill Bashkiak, që sa po e fituan tani Bashkinë e Kamzës, të shkojnë të njerëzve, ai drejtori i UKT-s. Ne duam ta ulim, ta bëjnë 30 njerëz në Kamzës. Ne nuk duhet të meqenëse u ngrit argumenti politik. Lutem, sepse po deviacion i pastër politik. Me Kamzën, po me Korçën, por edhe Korça ka një specifik tjetër se është investimi KFV-s dhe i qeverisë
shqiptare është komplet histori tjetër. Jo, çmimin e paguajnë korçarët, ishte 95 lekë, sa ishte 92. Po, për sa i përket kjo është 99. Po, ka një problem Korça. Mos kaloj te Korça, flisti për Tiranën. Si Korça ka një problem sa për sqarim, çmimi 99 lekë nuk ka ardhur direkt, pa u bë investimi ka ardhur pasi ka përfunduar investimet ka ardhur në rritje me etapa. Derisa kanë shkuar Pra është histori tjetër puna e Korçës. Por ngelemi te Tirana sepse jemi në Tiranë dhe flasim për Tiranën. Unë mendoj të qëndroj besnik i destime që nëse ne do kishim një menaxhim më të mirë të këtyre institucioneve, nëse ne do kishim ulur humbjet në rjet. Pra nëse janë 5 milion euro investime, nëse këto 5 milion euro investime përdoren për të humbur në humbjet në rjet, nuk përdoren për shërbime operative, ku diun karburante, ku diun lyrje, pasadash, histori pafund, atëherë mendoj që institucioni, drejtoria do menaxhojë më mirë këtë. Çfarë pengon këtë mirë menaxhim? Të lutem. Dhe menaxhon. Çfarë pengon këtë mirë menaxhim? Të lutem ta marrë. Mos pyetin rritin. Nëse do kishte një menaxhim më të mirë të kësaj situate, atëherë ne do ishim në një fazë që edhe çmimi i ujit të pishëm nuk mund të rriteshë në këtë përmas. Ajo çka është më e rëndësishme sot do që ne duhet flasim me gjuhën më të thjeshtë për qytetarët. Nuk është debati që ne mund të bëjmë në këto momente për Kamzën, Tiranën, fatura, ku diun. Historia më kryesore është kjo, vendimi i Këshillit Bashkiak është një opinion. Pra, Këshilli Bashkiak jep një opinion. Nëse në të kohën e Sali Berishës e kaloi direkt erën, nuk e vurin pozitë vështirë Këshillit Bashkiak, e kaloi direkt erën. Një ligjit juve në atë kohë. Mos nxitoni, qoftë se një ligjin atëherë. Ore, ai një ligj po jemi ata për keq. Si për keq tash. Ju mor një opinion Këshillit Bashkiak dhe vendimi fundfare merr RU. Problemi është shumë i thjeshtë, që çfarë përfiton konsumatori. I pari kur do e marrë shërbimin konsumatori, pra sa do zgjasë ky plan, sa vite do jetë plani, pra do realizohet në kohë apo jo, dhe prandaj anëtarët e Këshillit Bashkiak, ne që jemi nesër përfaqësues në Parlamentin e Shqipërisë kemi detyrë ta monitorojmë këtë proces, pra sa do zgjasin në kohë sepse shumë projekte 5 vjet kanë thënë. Shumë projekte pengon këto gjëra të mira. Shumë projekte mallore, jo më përgjigj qytetarëve, çfarë i pengon këto gjëra të mira të bëhen. Shumë projekte mallore fillojnë për një afat 2 vjeçar, 3 vjeçar, 5 vjeçar nuk mbarojnë kurrë. Përsëri do na duhet lëvrojmë fonde të tjera, përsëri do na duhet fillojmë në plan investime të tjera etj. Me radhë. Kategoritë e qytetarëve të cilët duhet përfitojnë, pra duhet të kenë lehtësira në këtë rrymë. Sepse ne sigurisht e mbrojtje, sepse prandaj jemi këtu, për të mbrojtur qytetarët. Ne nuk mund ta trajtojmë çmimin e ujit pishëm, edhe pse uji është pasuri kombëtare. Ne nuk mund ta trajtojmë çmimin që këto gjëra të mira të bëhen. Kjo është pyetja, ne nuk mund ta trajtojmë çmimin, ne nuk mund ta trajtojmë çmimin e ujit të pishëm ku do njësoj raport në qytetarët. Ato stresa njerëz, ato stresa të cilat kanë stresa sociale, çfarë pengon këto gjëra të bëhen? Ato stresa të cilat kanë nevojë, duhet të kenë sistem tjetër të pagesës së ujit të pishëm. Apo bizneset. Sot e di kush është më që po e vret Tiranën. Tiranën nuk e vrasin fjalët që themi ne sot tu. Tiranën sot po e vret oligarkia e këtij sistemi. Çfarë do oligarkia e këtij sistemi? Ka fash do dalë në fund po duro. Oligarkia e këtij sistemi, çka do thotë? Është ndërtuar një sistem kur biznese shumë të mëdha kanë lidhje nga 5-6 lidhje të palishëm, marrin ujë njëri merr nga Selita, tjetri merr nga Bovilla, ku diun tjetri merr nga Ndroçi, e kanë ujë 24 orë, përfitojnë nga emira jone për bashkët publike dhe këto dëmtojnë komplet zonën ku kanë ndërtuar biznesin, po themi mund të kesh një fabrikë, po themi tek ish birra e Tiranës, si mund të quhet pjesa nga Pallati me Shigjeta, e cila ka 4-5 lidhje të palishme, përfiton nga gjithë territori dhe lë personat e tjerë banorët, të cilët paguajnë ujin e pishëm, i lë pa ujë. Jo këtë lutem, kjo është shumë thelbësore. Dhe ne këtë duhet të godasim. Pra oligarkinë dhe të ndihmojmë të varfrit, se të varfrit kanë nevojë për krah, kanë nevojë për suport. Ne sot nuk mund të vinë të flasim, unë e kuptoj. Unë jam pro një projekti mallor. Nuk do votoj kurrë kundër një projekti mallor. Nuk mund të votoj kurrë kundër që Tirana të mos ketë ujë 24 orë pishëm. Ujë të pishëm, sepse të gjithë kemi nevojë për këtë gjë. Se të gjithë kujtojmë kur ra balkonin derën e balkonit të shtëpisë time, shoh përballë me komishimin që vetëm i rrjedh depozita e ujit pishëm. Pra e ujit. Pra kjo është konsum i tepër. Pse? Sepse mungon ky menaxhim, mungon ky funksionim, është ngritur një task force nga Bashkia e Tiranës. Dhe ne jemi këtu për të folur po çfarë ka arritur kjo task force në Bashkinë e Tiranës. Çfarë rezultate ka kjo task force në Bashkinë e Tiranës? Sa serioze është puna e kësaj task force? Dhe është kjo apo nuk është selektive? Sepse kemi e bëm atje publike, kemi informacion nga banorët e zonës Dalë, nga banorët ndryshëm, që deputetë ndryshëm ndërryn për të lejuar këto prerje, këto lidhje të jashtëligjshme. Pra kjo është filozofia që ne ndërtojmë dhe kjo është ajo që sot shqetëson më shumë se kurrë qytetarët e Tiranës.
Unë jam dakord që Tirana të ketë ujë 24 orë dhe nuk mund ta votoj kurrë kundra. Besoj që edhe nëse të gjithë ne do gjenin gjuhën e përbashkët, nëse të gjithë ne do uleshim në dëgjes të përbashkët, besoj palët do gjenin dakordsinë dhe nuk mund të vendosim në këtë siklet që mund të vendosur sot. Sepse është e nevojshme, është një nevojë e drejtë për drejtë e çdo qytetari. Por aman, ju lutem, të jemi komtok dhe të jemi pozitiv në këtë rim. Të godasim oligarkin që e përshkatrokë sistem dhe të përkrajmë të varfërit apo njerëzit të cilët ka nevojë për suporti maksimal të një antari të Këshillit Bashkiak apo të një deputeti në Parlamentin e Shqipërisë. Kjo është filozofia jote. Kjo është oligarkia, korrupton sistemin, pra bashkinë pak a shumë. Jo, unë nuk jam aq optimist që ne do të mblidhemi gjithë së bashku dhe do i vëmë këto punë vi. Jo, unë e ti dhe mund të mblidhemi, po përfaqësuesit e partive politike do e kenë vështirë. Pikërisht për atë po them, unë mendoj që pikërisht tek partitë politike është edhe problemi. Jo vetëm tek UKT-ja, në bashki, në Këshill Bashkiak, po gjithçka që ka të bëjë me politizimi i jetës në Shqipëri është i tejskajshëm dhe problemet që ajo sjell janë këto. Keq menaxhim, abuzim, vjedhje, korrupsion edhe jetesë të keqe dhe qytetarë që duan të ikin ta lënë qytetin, Shqipërinë etj etj. Nga Komisioni Qendror i Zgjedhjeve, që do kontrollohet nga partitë, nga Bordi i Radio Televizionit Publik, që do kontrollohet nga partitë, nuk e di se pse. Se janë profesionistët që vendosin po janë partitë. Jo, me dhe me kanë qenë garantë. Po, edhe tek ujë do të vendosin partitë. Domethënë ne i zgjedhim këta po i quaj profesorat që do ta zgjidhin problemin e ujit, që të jenë nga LSI-ja, nga PD-ja dhe nga PS-ja, sepse s'mund të jenë teknik që s'kan lidhje me këtë punë, por që kanë lidhje me ujin dhe profesionin. Pra, politizimi i jetës në Shqipëri është një katastrofë për zhvillimin e vendit, siç e shoh unë të paktën. Sherre, banale, ngjecje në vend dhe këto hedhjet e kësaj nga qytetarët duan ujë. Qytetarët duan ujë 24 orë dhe qytetarët kanë absolutisht drejt që din eksaktësisht se si shpenzohen paratë e tyre. Nuk është çështje shpejtësie, e di Arbri thotë ne e bëjmë shpejt sepse ne punojmë, nuk është merit hash shpejt. Ca gjëra duhen bërë ngadalë dhe pikërisht tek bërit ngadalë dhe qartë është vlera, jo të bërit shpejt edhe nesër mëngjes ka mbaruar, është vulosur, firmosur, je para faktit kryer. Pyetja ime është kjo, nëse ne themi do të kemi ujë pas 5 vjetësh, a janë qytetarët e Tiranës të kënaqur dëgjojnë këtë? Është qesharake, po thuajse, dhe ironike. A se mendoja kur në ato vitet e student, kur isha në Amerikë, që një ditë do të vija dhe të flisim akoma për ujë 24 orë. Me thënë, në vitin 2017, e di është reale dhe është nga njëra anë për të duar torkitur që ajta marrin për sipër ta bëjmë, por në të njëjtën kohë është ironike që jemi akoma tek mos sigurimi i ujit. Edhe është kjo ndërmarrje që ka 1200 punëtor, që paguajnë muaj për muaj, ne paguajmë sigurimin për ta, paguajmë edhe rrogat atyre 450 që hoqën nga puna për një vit sepse kështu e kërkon ligji, edhe prap tubi është si kullor se makaronash. Sigur 1200 punëtorë të nxjerrësh, unë se di, edhe është i gjithë nën Paskuqan. Paskuqani është një zonë e kufizuar, pse është kaq e vështirë që të bëhet një ndërhyrje. Edhe gjithashtu, nëse këto do ju kërkoj drejtat e autorit kullojse e makaronas me këtë që me këtë metaforë që keni marrë. Kemi përdor, është e vjetër. Por do të them, dhe nëse këto lidhje palishme do të priteshin, a nuk do të ishin ato pastaj, a nuk do të vendosnin këta të rilidhnin, do të bëheshin klientë rinj? Kështu që unë kaq kam përcjellë të këtë sistem, Blen. Ta bombardojmë Arbin me përgjigje apo ke pyetje tjera? Se kishte radhën që ke ndritit, se vajti gjatë, pastaj edhe pak më gjatë. Më vonë. Tani, meqense kam privilegjin, ama sqaron edhe një herë kishte parregullsi votimin Këshill Bashkiak apo jo? 31 antarë Këshillit Bashkiak kanë votuar në mënyrë unanime për dhe votimi është i rregullt, i ligjshëm, se e du për sinkron për kronikën nesër. Votimi është i rregullt dhe i ligjshëm. 31 antarë Këshillit Bashkiak kanë votuar. Cili është minimumi i votave? Ose ndëprisem duhet sinkron. Jo, do të di vetëm këtë, cili është minimumi i votave që duhen për ta. Këshilli Bashkiak ka 61 antarë. Ne kemi marrë minimum në mundshëm. Aq është kurumi. Kurumin dhe të gjithë votat që duan. Por që duhet verifikuar mandati këshilltarëve që kanë qenë sot pjesë në Këshillin Bashkiak. Tani. Sa i takon KQZ ta bëj. Okej. Të ngrejmë 2-3 argumente që janë të rëndësishme. Për mandatin e mandatit e këshilltarëve të rinj, nuk ishin vetëm këshilltarë LSI, ishin disa këshilltarë të rinj që morën mandat. Duhen verifikuar në raport me KQZ-n lishmëria këtyre mandateve. Kjo është procedurë që takon KQZ-s. S'ka lidhje Bashkia e Tiranës me këtë procedurë. Tani, unë mendoj që s'pari herë përballemi nganjëherë me dy argumenta që janë pak a shumë të çuditshëm. Nga njëra anë shahet politika, politikanët, kështu oligarkia, kjo. Dhe pastaj bjem populizëm, që është versioni më i keq i mundshëm i debatit publik. Kush populizmi? Mbrojtja e shtesave të varfra? Jo, populizmi do të thotë ngritja një argumenti pa strukturë dhe pa thelb
ku diskutohet për oligarkinë në tërësi, për mbrojtjen e shtetit të varfër në Afri. Dje, këshilltarët e LSI-s kanë ndenjur bashkë me mua dhe kryetarin më shumë se 2 orë në mbledhje, kanë bërë 2 kërkesa, të cilat të dyja kanë qenë sot në dispozitiv, dhe parimi politik është fjala, thuhet, dhe pastaj çohet vota aty ku thuhet fjala. Sot pasi të dyja kërkesat kanë qenë sot, të dyja kërkesat, siç u ra dakord dje, kanë qenë të dyja në dispozitiv, dhe sot nuk u erdhë për të votuar. Që të thotë, kur mbrohen disa çështje, ngrihen disa argumenta, gjehen disa kompromise, më pas kjo duhet vi bashkë me mbajtjen e asaj fjali që të tjerat janë populizëm bosh. Ja, të përgjigjet një sekondë deri Jo, të lutem, ta mbaroj sepse unë s'më preva njëri. Populizëm është kjo që bëni ju, që po devijoni populizëm bosh. Nëse ja plotësoi bashkia ja u solli këtë. Transparent, u bë prezantimi posaçëm dje. Tani mund ta sqaroj. U kërkuan 2 kërkesa, u tha që të shifet mundësia e rimbursimit të shtresave nevojë. U vun dispozitiv sot vendimit, u kërkua që mos ngrihet çmimi për furrat e bugës, nuk u ndru çmimi për furrat e bugës. Pra të dyja vendimet kanë qenë sot në dispozitiv dhe prap LSI-ja nuk e reta votoi. Dhe ky është populizëm. Argumenti i dytë i populizmit është, u diskutu thotë oligarkia ju është thënë dje dhe në mënyrë të vazhdueshme. I kemi thënë, në qoftë se një këshilltar i LSI-s, një qytetar i thjeshtë që s'ka lidhje me LSI-n, na identifikon dhe na thot në numrat pa pagesë të bashkisë, në filan vend ka një njerëz që po vjedhuj, në qoftë se zgjat 12 orë vazhdimi e asaj vjedhje, dhe ajo është kontribut në qytetit. Ajo është mbrojtje e interesave të qytetarëve, nuk është hedhje e trymnajve se ka deputet këtej, njerëz të lidhur andej, biznese andej në terma të përgjithshëm. Dhe kjo është mënyra se si bëhet politike përgjegjshme dhe jo populiste. E para populizëm bën ju dhe nuk kemi bërë ne, dhe unë të jem shumë i qartë në këtë që po ju them. Sigurisht ne kemi pas një dëgjes dje së bashku me ju me kryetarin e bashkisë, dhe në dëgjesën tonë ju vlerësuam për mundësinë që na vak, edhe pse ishte koha ku ne duhet të shërtonim prevendimin shumë e shkurtër, pra mungesa e transparencës në këtë rim ishte e dukshme, ndaj ne kërkuam dëgjes. Kemi kërkuar publikisht të bëshim pjesë dhe shoqëria civile dhe faktorë tjerë të partive politike. Kemi biseduar me ju për 2 orë mbi qëndrimet tona. Ju kemi thënë që ne do vazhdojmë dëgjesën tonë dhe me faktorë tjerë ditën e nesërme për të plotësuar totalisht qëndrimin tonë. Kemi dalë sot me një qëndrim zyrtar, i kemi dërtuar Bashkisë Tiranës me një shkret zyrtare, qëndrimin tonë zyrtar për sa i përket qëndrimin e të këshilltarëve të LSI-s. Dhe ju ka ardhur në mbledhje e plotësuar? Nuk ka ardhur në mbledhje e plotësuar, sepse qëndrimi zyrtar i joni i LSI-s kërkonte edhe një studim nga ana tjetër, pra duhet ishte më korrekte mënyra. Keni qenë të kënaqur me përgjigjen që morë? Ka një gjë, nuk kemi qenë të kënaqur me përgjigjen e Bashkisë Tiranës. Këtu jemi qartë në këtë histori. Por kur bëhet fjalë për çështje kaq mallore, nuk mund thuhet thjesht fjala po, unë do e pranoj një gjë të tillë, dhe nga ana tjetër nuk ka një studim të saktë me këtë çështje. Ky është problemi. Ne ajo dha fjalë, kishit besim ke fjala që po jepte bashkia. Sepse kanë qenë 2-3 projekt vendime, dhe po them për të parë sot këtu që nuk janë zbatuar siç ne i kemi kërkuar. Është projekt vendimi i parkimeve. E dini sot akoma nuk ka kartë rezidenti për parkimet. LSI ka kërkuar që të ketë kartë rezidenti për parkimet. Dhe kemi votuar me mirëbesim atë buxhet, e kemi votuar me mirëbesim atë projekt vendim, me qëllim që në momentin që do bëshe e gjithë skema parkimit të Tiranës, rezidentit të kishte kartën e vetë të parkimit. Dhe na u premtua në periudhën shumë shkurtër, ende sot Tirana është e paplotësuar në këtë drejtim. Pra në këto kushte mosbesimi që po krijoshin, ne kërkuam këtë gjë. Nga ana tjetër do të jemi shumë qartë me ju. Ne nuk shkuam sot për të bllokuar mbledhjen e Këshillit Bashkiak. Dhe këtu të jem shumë i qartë. Nuk shkuam i den që nuk të shkojmë në mbledhje për të mos votuar. Nëse ne gjenim gjuhën e përbashkët të rakordimit dhe bashkinë, që propozimet tona të merreshin seriozisht dhe të reflektoheshin në materialin e Këshillit Bashkiak, ne do ishim pjesë e një vendimarrje e cila shkonte drejt për drejt mbi qytetarët e Tiranës. Vajtëm në Këshillin Bashkiak, aty u vonu mbledhja më shumë se një orë për të filluar. Okej, mirë, kam publicitet. Kthehemi pjesën tjetër. Në çdo gjë ne nuk mund të bëshim pjesë e një skeme që po ndërtoheshin me të këshilltarëve në atë mbledhje. Të lutem, ke publiciteti. Rikthehemi ke pyetje politike, po sigurisht zaurove me Kamzën apo ka përgjigje politike? Jo, më çfarë politike, pyetje teknike që the një moment do i kthemi arbit me gjithë pyetjet. Përgjigje dhe pas publicitetit, se pjesa e fundit.
Qëndroni me ne. Jemi rikthyer në pjesën e fundit të debatit për ujin, po kam vështirësi që me këtë panel mund të bëja edhe debat politik pak, por nuk do na lër koha. Akil, shpejt që ta mbyllim këtu, pastaj Blendi dhe pastaj Arbi. Në një sintezë, bjem dakord absolutisht, uji është një prioritet për kryeqytetin e Shqipërisë. Një qytet me 1 milion banor e kështu me radhë. Por problemi që ndron që Erion Velia po luan një farsë dhe do t'i bëj shumë shkurtimisht për të kuptuar edhe konceptin pse çfarë fshihet mbrapa këtij vendimi që rrit me 40%. Po është koncesioni që përmendet pak më herët. Aty do shkoja pikërisht, ja, jepni një sekond. Po. U rrit me 40%, pra një familje që paguar 20.000 lekë, shkon gati 28.000 lekë për të paguar ujin. Pra, një realisht rëndim i xhepit familjeve të Tiranës. Mbi 100.000 lekë taksa në muaj për disa familje. Çfarë po ndodh? Pse fars? Radh par fars menaxheriale. Kujtojmë planin rregullues, të kujtojmë moratoriumin e lejeve ndërtimit, që gjasme nuk do ndërtoheshin, kujtojmë autobuzat, kujtojmë krijimin e Ekotiranës, kujtojmë tani më këtë vendim mbi ujin, kujtojmë PPP-t për shkollat, 60 milion euro aferë, sot u miratua në mënyrë krejt nxare, s'ka patër kurrë ta përmend, do bëj një zgjatë shumë të shkurtër, 60 milion është investimi, 30 milion shkon fitim për kompaninë, diçka e jashtëzakonshme. Pra, fars menaxheriale. Nëse fiton kompania 30 milion, ky është lajm i mirë, nuk jo, do i shpjegoj pak më pas pse. Do i shpjegoj sepse janë vjedhje e pastë për qytetarët, sepse është me një koncesion, ja ta mbaroj, nuk është me përkojim publik. Është fars financiare. Sepse gjithë gjëra që po flitet mbrapa kanë realisht miliona që lvizen, siç ishte ajo e sheshit në Tereza, 20 milion euro, kjo e shkollave, që ta detajoj tani më, fars sepse aty do të merret një obligacion, thonjza obligacion, do të merret një kompani në mënyrë të fshehtë, jo me prokurorin publik, pra koncesion, dhe ajo do të ndërtoj 17 shkolla në Tiranë. Zakonisht një shkollë me ato volumi që flitet kushton 1.7 milion euro, këtu çdo shkollë do kushtoj 2.5 milion euro, çuditërisht. Nga ku dhe fakti? Ku janë këto dhëna? Ku kanë dalë? Si ajo që përmendet pak më parë, mungesa e transparencës, dhe e treta, kjo shkon tek farsa politike. Pra, farsa menaxheriale bazohet mbi fars financiare, sepse mbrapa ka fars politike. Premtoj pafund gjëra. Nëse pritet një pemë, unë do jap dorëheqjen. Shikoni çfarë ndodhi me Lulishten tek pallati me Shigjeta, ish parku autobuzave, një mega pallat i madh, premtoj që s'do të ketë pallate Tirana. 100 lekë janë dhënë në 6 muajt e para 2017-s. Premtoj dialog me qytetarët, transparencë. Shikoni çfarë po flasim. Gjithë vendime që ne po përmendin bëhen në mungesë totale transparence. Ai premtoj që çmimi i autobuzave nuk do të rritet, u rritën. Premtoj që xhepi i qytetarëve të Tiranës nuk do të rëndohet. 50% janë rritur taksat, 50 milion në buxhetin e Bashkisë Tiranës. Këtu po flasim për një fars e cila është produkt një makinerie propagandistike të jashtëzakonshme. Dhe këtë duhet ta mbyll simbolin e kësaj bashkie. Erion Velia në muajin nëntor 2016 ka qëndruar 3 javë jashtë shtetit, 1 javë në Tiranë, ndërkohë mediat e Tiranës transmetonin sigurisht çdo ditë duke inauguruar punë. Këtu ka një propagandë, ka një fars, si sot u votua ky vendim me 31 qytetarë. Ky është situata. Ato nuk janë inaugurime, ato janë vetëm ritransmetime, ato janë vizita në terren. Jemi në një situatë katastrofike për qytetin, këshilltar bashkiak i fshihet dokumentat, demokracia përçudnohet. S'keni ai Klauda atje? Atëherë, jo, më lër vetëm të bëj një kështu. Blendi dhe ta jap më një herë, për që të përfundoj. Jo, nuk kam ndonjë gjë më të madhe për shtuar se pak a shumë kjo gjë u tha këtu, por çfarë mendoj që është e rëndësishme. Shqiptarët bëjnë gjithkohës muhabete politike për zgjedhjen e presidentit, për presidentin e Francës që për pak e filluam këtu, etj, të politikës së madhe. Unë mendoj që njerëzit edhe në Shqipëri kemi nevojë që të arrisim demokracinë. Ose le ta mbysim fare. Se njëra nga dyja duhet, edhe kështu hibride është po. Ne marrim me qenë sikur e kemi dhe po e mbysim demokracinë. Çështja është ta kemi krijojmë nevojë, frymën. po nga fillon, mendoj unë fillon nga demokracia lokale. Ne nuk ndryshojmë dot mendjen e kryeministrit, kush do të bëhet president etj, por ne mund ndryshojmë gjëra në lagjet tona. Qoftë parkimi, qoftë uji, qoftë kjo tjetra. Kështu që njerëzit kanë nevojë që të përfshihen sa më shumë, sepse nëse ata shikojnë që duke dalë, duke u përfshirë, duke vajtur në ato takimet, mund të bëjnë një ndryshim. Kjo do të thotë që ata pastaj mund të bëjnë ndryshime të tjera. Gjëra që mungon. Gjithë këtu fillojnë. Domethënë ne nuk e kemi këtë. Qytetarët, domethënë, pyetja ime është kjo. 174 milion euro, dakord. Për sa ditë bëhet transparenca e këtyre? Si mund bëhet domethënë transparencë për 174 milion euro në 3, 4, 5, 6 ditë? Sa njerëz u përfshin këtë vendimarrje? Janë 6, 7, 17, 31 që votuan sot, janë 1 milion qytetarë që do të paguhen për ato, por janë 31 që vendosën për këtë dhe unë s'dia semrat e atyre. Madje disa nuk, as forca e tyre politike nuk merr përgjegjësi për 2 veta që kanë votuar që kjo të ndodhi. 174 milion euro.
Dhe LSI-ja thotë unë s'kam punë me këta, nuk janë të mitë, ma. Tash do të thënë, jo, po praktikisht atë po thosh përfaqësuesi i LSI-s. Mos ka dhënë i lejer Joni këtyre dy qytetin apo është ky standardi që unë jo, do ta dim këtë, mos i ka dhënë i lejer Jon Veliaj edhe këto dy këshilltarë qendruan, se ajo është unë prandaj po them këtë. Derisa qendruan, çka ka parë që po them, i pazar. Jam dakord, jashtë vullnetit pra. Pra nuk është vullneti grupit LSI-s ajo që ka ndodhur sot. Dakor. Kjo qendrim zyrtar. Tiranës e ka marrë Jon Veliaj duket. Kjo është e çuditshme. Ishte ai koalicioni. LSI-ja thotë unë s'marr përgjegjësi për gjërat që bëjnë njerëzit e mi. Por e lëm këtë, se s'ka sens. LSI merr përgjegjësi dhe është forcë politike e përgjithshme. Por tani kur një person shkon atje, voton kundra vullnetit të grupit dhe ku ne a futet juve. Po mund të ketë në joshin e Jon Velis apo dy persona. Ne jetojmë në shoqëri, ne jetojmë në shoqëri e lëvizshme, komplekse, ku njerëzit lëvizin brenda ditës. Ti e mend një familje dhe njerëz lëvizin. Kjo s'ka sens. Tani nuk është kjo historia. Bleni e mbaron si parti ka pasur lëvizje, 174 milionë euro investim. Duhet bëjmë opozit, kjo është vërtet. Ky është problem. Zbardhja e transparencës këtyre lekëve. Janë shumë para për të tallur, kështu që njerëzit ndrojnë mendjen për këtë. Kjo është qesharake. Po kjo s'është transparencë. Kjo është idiotësi komplet. Po keni durimin për votimin e sotëm. Çfarë durimi? Njerëzit kanë 27 vjet që durojnë. Për votimin e sotëm. Durojnë juve me forcat politike dhe me këtë gjë. Për votimin e sotëm keni durimin në ditën vazhdim të shikoni. Kjo? Pra, për votimin e sotëm keni durimin të shikoni ditën vazhdim që ka ndodhur. Nëse këto dy persona vazhdojnë të jenë pjesë e grupit të LSI-s, atëherë përgjegjësia është. Ata do të përjashtohen me sa duket. Atyre mund të ketë puna tyre personale. Po, Arbit, lutem, se ke shumë përgjigje për dënë. Le ta shohim çështjen, unë besoj në një kënd pak më gjerë se këto. I keni ndjenjë me këto dy apo jo, se ky ishte thelbi bisedës të treve. Së pari, unë besoj që nëse ka një çështje e cila mund të bim dakord në shatë gjithë që është pozitive, është që për herë të parë në shumë vite, çështja e ujit është bërë çështje thelbësore e debatit publik të qytetit Tiranës. Pa dyshim që ndoshta mund kishim zgjedhë dhe ne rrugën që ka zgjedhur kryetari i bashkisë që iku nga detyra. 4 vjet mos sa trajtonte kursi çështje. Pra mos sa kthente çështje kryesore, talenti ashtu si ishte. Keq e gjeta, keq po e lej, keq e mora, keq po e lej. Dhe e trajton si çështje margjinale që sigurisht ishte. Por jeni ju pushtetar një dhe një herë. Lutem se nuk ndërpreva. Ndërkohë që dhe mund të ishte trajtuar dhe kjo situatë kështu. Njerëzit madje nga njëra anë nuk priste dikush që krejt papritur kjo çështje të merrte potencialin e zgjidhjes. Është hera e parë në 25 vjet që Bashkia e Tiranës ka një plan të qartë për mënyrën, rrugën, kohën, koston, se si ne shkojmë në ujë 24 orë dhe bëjmë një qytet evropian. Dhe pavarësisht debateve, mundajme për shumë gjëra, sot kemi bërë si shoqëri një hap shumë të madh përpara, se sot Këshilli Bashkiak ka votuar jo thjesht ndryshimin e tarifës, ka votuar një plan të mirëfillt dhe një mënyrë se si neve shkojmë dhe bëjmë qytet normal. Kishin lexuar paktën këta 31 plane? Padyshim që po. Dhe të kthejmë, nuk besoj. Asnjëri mos e ka lexuar. Kjo është problemi, gënjet për çdo gjë si palma. Të kthejmë një argument i cili besoj që është çik kështu jo vetëm populist, por është edhe cili është populist? 107 milionë euro, jeta di Gjopla është populist. Argumenti unë nuk i di emrat e anëtarëve të Këshillit Bashkiak, është argument cili ne nuk mund të shkojmë me USB ke koka njerëzve dhe t'i vejmë emrat të anëtarëve të Këshillit Bashkiak. Ne po bëjmë një gjë. Kryetari i Këshillit Bashkiak, kryetari i opozitës i rizgjedhur, 2 vjet kam qenë antar Këshillit Bashkiak, 2 vjet nuk ka shkel në derë Këshillit Bashkiak, 2 vjet nuk ka del kryetari i bashkisë është në çdo mbledhje, çdo mbledhje Këshillit Bashkiak. Velia i mungon mbledhjet tash bëj pra. Në çdo mbledhje dhe unë kupton kjo është mbledhje Këshillit Bashkiak. Kjo është Arbit, ke përgjigje më të rëndësishme për dën, mos u merr me Mbledhjet këtë. Këshillit Bashkiak transmetohen live. Që thotë I kemi deleguar disa njerëzve me proces demokratik të jenë përfaqësuesit tanë Këshillit Bashkiak. Ata njerëz 6 muaj Këshilli Bashkiak e kuptoni, 6 muaj mblivet. Ska kurrajo e Velia ballafaqoi këshilltarët se këto debatesh të merrni pastaj me një argument tjetër të rëndësishëm. A kanë drejt qytetarët e Shqipërisë që dhe Tiranës që të jenë skeptik për planin 5 vjeçar të arritjes së ujit 24 orë? Padyshim që po, dhe janë të justifikuar të jenë skeptik. Unë besoj që vetëm gjë që ne mund të tregojmë për këtë çështje është që ato punë që kemi marrë përsi për këto 2 vjet, pazarnëri, lodrat ke liçeni që opozita erdhi të ndalojë me pistolet, sheshi Skënderbej, bulevardin, po marrë ca punë dhaja, riparimin e çerdheve dhe kopshteve, janë të gjitha punë të cilat I kemi marrë në zero
dhe në një kohë të shkurtër i kemi kryer. Dhe ne besoj se kemi krijuar mjaftueshëm besueshmëri qytetarët që punët që i marrin përsipër i çojnë përpara dhe i kryejnë. Dhe kjo është ajo që i përkojmë qytetarëve. Dhe sot, përveç vendimi tjetër shumë i rëndësishëm, i cili padyshim që hedh debatës. Kaloi ky vendimi i koncesioneve për shkolla? Vendimi i dytë, i cili ka miratuar studimin e vizibilitetit dhe kontratën tip për ndërtimin e shkollave, është vendimi i dytë më i rëndësishëm i miratuar sot, sepse ai na jep mundësinë që të mbyllim përfundimisht erën e shkollave në dy turne. Çështje e cila gjithashtu nuk është prekur kur nga administratën e parshme. Sot kemi një plan, sepse ne për këtë projekt kemi folur në mënyrë sistematike për një viti. Janë bërë të paktën 5 prezantime. Do jepeshim me koncesion? 5 prezantime. Patjetër që në ditën e parë, në cilën ne kemi miratuar taksën kemi thënë do bëhet studimi i vizibilitetit dhe nëpërmjet një koncesion, nëpërmjet një partneriteti publik-privat, do ndërtohen 17 shkolla të reja. 3 janë në mbarim me sipër dhe bëhen 20 shkollat e angazhuara. Është në dokumentin me cilin zoti Velia është zgjedhur Kryetarëbashkia thotë ndërtimi i 20 shkollave në Tiranë. Dhe sot ne kemi hedhur gurin e fundit të këtij procesi për të ndërtuar 20 shkolla të reja në qytet dhe për të mbyllur një herë për gjithmonë tmerrin. A shtartet kostoja jam shqiptari që mbase një më mirë këtë rast. Jam shqiptari në gjithë shqiptarë, 61 jam shqiptari që një më mirë PPP në shkollave, sepse që ditën e parë kam denoncuar. Kostoja është e pavërtet. Tash nuk është mos u dito, ja publike do t'i vjen kamera. Sipas fletores, 60 milionë euro. Kostove me të cilat tenderohet çdo shkollë normale në qytet. S'është e vërtetë. Ja, këtu tani fillon. Dhe bashkë me këtë, mbi këtë ka koston e pajisjes shkollës me banka, me laboratorët gjitha, sipas fletores me cilin bëhen kostot. Mbi këtë ka koston e mirëmbajtjes shkollës, ashtu siç e mirëmbajmë dhe neve, ka gjithashtu koston e parasë në kohë, dhe gjitha këto bashk bëjnë një projekt i cili na jep mundësinë që në vend që ne të presim 20 e kusur vjet për ndërtuar 19 shkolla me ritmin me cilin ndërtoheshin shkollat në Tiranë, të kemi mundësi që brenda një viti e gjys, 2 vjet nga sot, ne të mbarojmë sagën e shkolla me 2 turne. Dhe kjo është diferenca midis fjalëve dhe punëve. Punë është ujë 24 orë për 5 vjet, punë është që brenda një mandati të mbyllet historia e shkollave me 2 turne. Dhe unë besoj që këto janë dy. Sa është kostoja e këtyre shkollave në total? Sa do shkojë investimi koncesioni? Partneriteti. Vlera totale e projektit në fund të periudhës 7 vjeçare të projektit është rreth 5.5 miliard lekë. Jo, s'është e vërtetë. Është 7 miliard lekë sepse janë dhe interesat që po i fsheh, sepse ajo që po ndodh është 60 milionë euro, ta shpjegoj, sepse ju thash, nga që është fars, as vetë bashkia nuk e di se çfarë ka ndorë, siç ishte me ujin. Eril Velia tha 220 milionë. Po ka rëndësi. Jo, po si e dini ju kur nuk e dini. Të gjitha lineare gjërat. Për ujin u tha, xhirin deklarata tha 200 milionë euro, tash i tha që ka 110 milionë euro, po 60 milionë janë investim. Ato vetë nuk e dini. Ore, dokumenti është shkollat është një katastrofë. Që nga momenti kur është futur taksa e përkohshme për arsimin. Ju keni një adresë të dytë në Tiranë, po themi. Apo jo, apo dhe një biznes që mund të jetë një nip sekondar. Nipi sekondar. Po biznes nuk ngela në studio gjithë ditën. Çfarë ka bie fjala për publikun që na ndjek. Dhe mund të jetë për shembull një motor që shpërndan pica, po ja fuskot. Po. Kjo taks i aplikohet edhe nipteve sekondare dhe adresave dyta. Pra që në film ka qenë problematike pa folur për anën kushtetuese që arsimi fillor është gratis të kushtetut. Po nëse adresa sekondare që ta vazhdoj. Dhe pra që këtu ka burim, ka probleme. Arsimi është gratis. Ne përkojmë qytetarëve të paguajnë jo vetëm taksa për shtetin, por dhe taksa për bashkinë. Tani ikuet gabimi i parë, antikushtetuese kështu me radhë. Në momenti i dytë. Ore, duam 20 shkolla të reja apo si duam? Kjo PPP kushton 60 milionë euro, nga të cilat mendoni me vëmendje 43% është vetëm norma interesit, që do të thotë, kjo kompania që do të përzgjihet në një mënyrë negociuese, pra jo me prokurorin publik, pra negociuese, do të fus 5 miliardë. Ta mbaroj, do fus një vlerë caktuar prej ta mbaroj aty përgjigjem, pra rreth 40 milionë euro nga xhepi dhe për 7 vjet në vijim do t'i futet ta mbaroj apo edhe një herë. Pra do të futen edhe një herë përsëris 43% normë interesi vetëm për faktin që ajo po bën këtë investim. Por brenda këtij investimi, prej rreth 3 milionë eurosh, është dhe pjesa fitimit personal. Dhe këtu do t'ja bëjmë një shembull shumë të thjeshtë. Shkolla 9 vjeçare Ahmet Gashi, kur është ndërtuar, ka kushtuar 2.100.000 euro për 1000 nxënës. Shkolla 9 vjeçare Kombinat, 1.8 milionë euro për 900 nxënës. Shkolla Haxhat Asim, 2 milionë euro, 1.5 milionë euro për 900 nxënës. Këto janë aty çfarë varion një shkollë në Tiranë, nga 1.5 të 2 milionë euro. E dini sa shkolla kosto administratar për një të shkolla që ndërtojnë? 2.5 milionë euro. Pra jo vetëm ka interes
sepse shkolla pra do ndërtohet, pra ka një interes 44% norm interesi, por vetë brenda kostove ndërtimit flasin për vlerë rreth 500.000 euro më shumë se që janë kostot fizike normale. Ky është një proces i tmerrshëm, grabitje e taksave qytetarëve. Që në burim, sepse ishte pa kushtetues me nipje sekondare dhe arsimi që duhet gratis, deri në fund tani më, 60 milionë euro investim. S'ka se shifër, nuk e një fasa i vetë. Atëre, ka një studim vizibiliteti. Jo, se menaxhon arbri, është Erioni këtë direkt. Ka një studim vizibiliteti për 550 faqesh, i cili është jo vetëm ndarë, është bërë publik, ka aktivitete. Po ti nga që të shifra, diku i ke marrë pra? Të lutem, e ke marrë nga këtë studimi. O, Akil, të lutem se së ndërpreva tash, të lutem se fret, o, Akil, të lutem. Se fole broçkulla pa fund, pa një mori broçkulla se së ndërpreva. Të ftoj publikisht tek Ilva Tare për një debat me shifra përsëri. Broçkulla masive. Patjetër, ti na e mundësi. Broçkulla masive. Se realisht po jep një mundësi si qytetar nuk i din këtë gjëra, s'ka transparencë. Përdesa s'ka transparencë. Të lutem, përgjigju, po. Ka një studim 550 faqe, studimi më i mirë i vizibilitetit i bërë për çështjen e arsimit në Shqipëri. Dhe është një dokument për cilin jam dhe si Bashki Tirane jemi në mënyrë ekstrem krenare, sepse është një dokumentat më të mirë të bërë, analiza e detajuar lagje me lagje, njësi të shkollave ekzistuese, kapacitetet që kanë, nevojës që ne kemi për nxënës të ri në secilin prej lagjeve të Tiranës. Hapësirave të mundshme ku ndërtojnë shkollat e reja. Është një fotografi e situatës. Është një fotografi e situatës, e pjesa parë. Pjesa dytë është ku kemi nevojë për shkollat e reja, sa të mëdha kemi nevojë për shkollat e reja, është studim i çfarë lloj matësish duhet të ketë secila për shkollave, sa të mëdha duhet të jenë klasat, çfarë lloj pajisjesh duhet të kenë brenda, sa kushton mirëmbajtja e shkollave në kohë, sa kushton ndërtimi i shkollave në kohë, i bërë me detaje deri në fund. Kemi bërë për këtë çështje më shumë, të lutem, kemi bërë më shumë se 5 aktivitete publike. Të gjitha publike njësi, aktivitete publike, kemi një prezantim, ju ftoj të shihni arkivet e televizionit dhe tuaj, ku është aktiviteti publik i prezantimit me detaje, kam prezantuar unë me kryetarin e bashkisë dhe kryeministrin me detaje studimin e vizibilitetit para 4 muajsh, 5 muajsh. Është aktivitet publik, ku kanë qenë gjithë anëtarët e Këshillit Bashkiak ftuar. Këta të PD-s nuk para vinë. Dhe që dëgjojmë do kishë marrë dhe libër, është libër i shtypur, libër i lidhur. Dhe nuk e kisha me vete, mund ta kisha marrë t'ju karsel. Akili është i mirëpritur të vinë nesër, t'ja jap libër në bashki. Bashkë me gazetar, libër i lidhur. Shumë i gatshëm jam. Bashkë me nesër, libër i lidhur. Pyetja është online, është i botuar online. Patjetër është botuar online, në faqen e bashkisë. Ky studim për 50 faqesh? Pse nuk kishte në dispozicion këshiltarëve atëherë sot në votim? Përfundoje, po. E para, e dyta. Është një projekt dhe një plan i mirëfillt i mënyrës se si ne mund të zgjidhim me kosto minimale dhe me kohën më të shpejt mundshme mbylljen e problemit. Ky 60 milionë euro ekziston? Jo, nuk ekziston. Plani është shumë i thjeshtë. Logjika është kjo. Plani interesat? Lutem më ta shpjegoj. Po, më thuaj. Plani është i thjeshtë. Bashkia Tiranë investon, Bashkia Tiranë investon çdo vit 3, 4, 5 milionë euro në vit për ndërtim shkollave të reja. Bën 1.2 shkolla të reja në vit, me çmimet që tha dhe Akili. Mund të bëj. Nevoja në qytet është për të paktën 20-22 shkolla të reja. Me këtë ritëm na duhet 26 vjet, 27 vjet që të shkonim ke logjika e shkollave me i turn për qytetin. Që besoj se mendoni do rrinë në pushtete gjatë. As ne do rrimë në qytet, po as nuk duam të humbim 5 gjenerata njerëzish që të bëjnë shkolla nga 40 veta në klasë. Ndaj zgjidhja është e thjeshtë. E para u vu taksa e re për infrastrukturën arsimore. E dyta, ka dhënë mbështetje qeveria. E kam të njëjtën sasi që ne mbledhim të ardhura, e ka dhënë mbështetje qeveria, të dyja këto fonde bashkë na japin mundësinë që 120 milionë euro tjera. Ta kuptoj qytetarët. Ja të përgjithë se do ta mbyll, jam. Të japin mundësinë qytetarëve, të japin mundësinë disa bizneseve të cilat ta ndërtojnë shkollën me koston e tyre, dhe ne t'ja paguajmë shkollën për një periudhë 7 vjeçare. Pra çdo vit i paguajmë një kostë saktuar. Bashkia do marrë kredi për këtë apo me taksën që do mbledhi? Me të ardhurat që kam mbledhur për arsimin dhe me një pjesë financimi nga qeveria. Dhe ne na jep mundësinë. Fillon tani, u miratua sot fillon zbatimin shtator? Fillojmë konkursin në shtator. Zgjat 2-3 muaj konkursi, lidhen kontratat në nëntor-dhjetor dhe ne synojmë që partneritet privat-publik dhe ne synojmë që brenda patjetër do ketë garë ndërkombëtare. Është me ligj shqiptar, nuk është se vendosim neve. Ligji për partneritet publik-privat për sasinë e vlerave kërkon garë ndërkombëtare. Do jetë në The Economist, në Financial Times, Tirja dhe do vinë kompani nga gjitha shtator do bëjmë prapë këtë temë.
Patjetër. Okej. Me detaje. Më leoni që falenderoj se kam dalë jashtë minutazhe, Darbi Mazniku, Endrit Barimllari, Akil Kraja dhe Blendi Sale, folën për temën e ndjeshme të rëndësishme të çmimit të ujit të pishëm, planit që ka bashkia për ta siguruar në 5 vitet e ardhshme 24 orë ujë, do të shohim nëse kjo ndodh, mund të ketë surprizave votimi i errët apo jo? I entit regulator të ujit apo? Do votohet për rritjen e çmimit. Jo, enti regulatori i ujit e miraton çfarë ndodh? Pra, vendimarrjen për çmimin për tarifën e ujit e vendos enti regulatori i ujit. Po pra. Po s'ka ndonjë surprizë besoj atje. Ne çojmë propozimin dhe ato të marrin vendimin. S'është surpriza, është vendimarrja e një grupi është marrë vendimin. Ai është marrë vendimin. Nuk ishte online. Eroja merr vendimin e saj. Ne kemi detyrë të bëjmë studimin, bëjmë planin biznesi. Bëjmë të gjitha publike, ti çojmë ka eroja. Eroja të marrë. Faleminderit, natë mirë për sonte.